Askurt se priste në ndeshjen Shqipëri-Hungari, ta u lang balla të bëhej si autoktonos në Beograd. Një banderol me mbishkrimin, ta u lang balla, Elbasani i ty të do, u lvalvit varur tek një dron mbi fushën e bler të Elbasan Arena, gjatë ndeshjes Shqipëri-Hungari. Historia e ndeshjes Serbi-Shqipëri në Beograd 7 vjet më parë, duke se po përsëritej veç se mesazhi kësaj radhe nuk ishte me natyrë kombëtare, por për një personazh të njohur të politikës shqiptare. Ky me sa duket është dhe reagimi parë që vjen pas mbajtjes së Asamblesë së Partisë Socialiste, ku u shpall dhe qeveria e re. Kjo banderoli drejtohej kryetarit të grupit të Partisë Socialiste, Tauland Balla, të cilin kryeministri Edi Rama e largoi si drejtues nga ky qark, duke e dërguar në fier, por mbi të gjitha ai hoqi postin e sekretarit të përgjithshëm, duke ia ngarkuar atë Damian Gjiknurit. Në zgjedhjet e 25 prillit, Balla ishte drejtuesi politik i qarkut të Elbasanit, ku rezultoi edhe deputeti më i votuar në rang kombëtar, sa i përket votave preferenciale. Gjatë prezantimit të qeverisë re u vënë re ndryshime të pakta nga kabineti i qeverisë, që sapo mbylli mandatin 4-vjeçar. Një prezantim i ri pa shumë surpriza, por me një domethënie të madhe. Një kabinet qeveritar me një dominancë të theksuar me zonja dhe vajza të reja. Raporti është 4 meshkuj dhe 12 femra. Në këtë rast nuk kam pas qëllim që të shtoj numrin e grave, por po ju them që nuk jam përpjekur t'i gjej askujt vendin, por çdo vendi t'i gjej personin që në këtë moment, për këtë fazë, ta bëj atë punë më mirë. Ndërsa në krye të kuvendit të Shqipërisë është vendosur një tjetër grua, Lindita Nikola, e cila zvendëson Gramoz Ruçin. Ajo çka ra tjetër në sy ishte dhe largimi i Arion Braçes, vendin e të cilit tashmë do ta zer Arben Ahmetaj në postin e zëvendës kryeministrit. Sa i përket ndërtimit të qeverisë, ministrat e rikonfirmuar në detyrë mbeten Olta Gjaçka në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Europës, Niko Peleshi në Ministrinë e Mbrojtjes, Bledi Çuçi në Ministrinë e Punëve të Brendshme, Belinda Balluku në Ministrinë e Infrastrukturës, Ogerta Manastiliu në Ministrinë e Shëndetësisë, Evis Kushi në Ministrinë e Arsimit, Elva Margariti në Ministrinë e Kulturës, Elisa Spiropali në Ministrinë për Marrëdhëniet me Parlamentin. Milva Ekonomi është ajo e cila bën rokat nga Ministria e Bujqësisë tek Ministria e Shtetit për Standardet dhe Shërbimet. E nga ana tjetër, një emër i ri, Frida Krifca, do të jetë në krye të Ministrisë së Bujqësisë. Ulsi Manja do të qëndrojë në krye të Ministrisë së Drejtësisë, duke larguar kështu nga ky pozicion Tilda Gjonajin. Delina Ibrahimi është një tjetër emër i ri në qeveri, por jo e padëgjuar në kontributin e saj në administratën socialiste. Ajo do të drejtojë Ministrinë e Financave. Po ashtu një tjetër prurje re, Edona Bilali, e cila do të qëndrojë në krye të Ministrisë së Shtetit për Mbrojtjen e Sipërmarrjes. Shkrirja e Ministrisë së Diasporës me nëkrye Maikon ishte diçka e papritur për mandatin e ardhshëm, pasuar edhe me shtimin e një Ministrie të Shtetit për Rinin dhe Fëmijët, në krye të së cilës do të qëndrojë Bora Muzhaqi, një prurje edhe kjo e re, e cila kandidoi për deputete në qarkun e Tiranës, por pa mundur të marrë votat e mjaftueshme për të hyrë në kuvend. Prezantimi i qeverisë së re pasoi edhe zgjedhjet për anëtarë të kryesisë, pjesë të cilës do të jenë Olta Gjaçka, Belinda Balluku, Evis Kushi, Ogerta Marnastiliu, Blerina Gjulameti, Mimi Kodheli, Pandeli Majko, Erion Braçe, Ditmir Bushati, Ilir Beqa, Arben Plumbi dhe Armando Subashi. Ndër emrat që mbeten jashtë kryesisë janë Ermonela Felaj, Milva Ekonomi, Klotilda Ferhati, Almira Xhangulla, Fatmir Xhafaj, Eduard Sharsi, Ervin Dema dhe Pierin Dreu. Surprizë ishte edhe rikthimi dinjitozit Ditmir Bushatit në struktura drejtuese të Partisë Socialiste. Pas përplasjeve të forta me kryeministrin Rama, ku ky i fundit nuk e përfshiu në zgjedhjet parlamentare të 25 prillit, Bushati doli i pari në listën e të votuarve për anëtar kryesie. Kryeministri Rama emëroi atë dhe si anëtar të grupit të punës për ngritjen e Akademisë Politike të Partisë Socialiste. Jemi rikthyer në sezonin e dytë të Spotlight në Vision Plus dhe në fakt fillimi i këtij sezoni televiziv korrespondon edhe me fillimin e sezonit politik në vendin tonë. Një sezon i cili në fakt duket sikur s'ka përfunduar për arsye se edhe vera gjithashtu ka qenë me lajmet politikës, me thashëthemet politikës, me debate të politikës. Nuk është se kemi bërë pushime, nuk është se kemi marrë frymë, kemi qenë në vëmendje aty, kështu që dhe sot do ta fillojmë pikërisht me këtë
le themi me këtë debat për sezonin e ri politik. Një kuriozitet të pare shumë ditën e inde kur pam prezantimin e qeverisë së re nga kryeministri Rama, një qeveri ku e para gjë që të binden sy ishte dominimi i grave dhe përveç kësaja nuk është se të paktën u komentua që nuk ishte ndonjë të re tjetër. Po ashtu edhe lëvizjet që u bën në brenda drejtimit të Partisë Socialiste, ku lajmi më i bujshëm ishte pikërisht largimi i Taulant Ballës nga sekretari i përgjithshëm i Partisë Socialiste dhe transferimi i atij prej Elbasanit, ku mblodhi më shumë vota se çdo deputet tjetër i Parlamentit të Shqipërisë drejt Fierit për të kryesuar Partinë Socialiste të Fierit. Nga ana tjetër, Partia Demokratike natyrisht ka qenë në qendër të vëmendjes dhe ka qenë në qendër të vëmendjes për shkak të liderit saj historik Sali Berisha, i cili vetëm para pak minutash deklaroi që të premten, ditën që do të mblidhet parlamenti, do të jetë prezent në parlament dhe do të vazhdojë betejën e tij në mbrojtje të emrit, por natyrisht edhe në mbrojtje të demokracisë dhe kundër regjimit siç thot ai të Edi Ramës. Për të folur për këto gjëra jemi sonte në studio me mentor Kikin. Përshëndetje mentor, mirë se erdhe. Sonte në Spotlight është me ne Pano Soko. Përshëndetje Pano, mirë se erdhe. Është gjithashtu Denis Minga. Denis, përshëndetje, mirë se erdhe. Rezart Prifti është me ne, mirëmbrëm Rezart. Mirë se erdhe. Një opinion të parë, do të vazhdojmë më tej, do të merrem Partinë Demokratike, por një opinion të parë për prezantimin e qeverisë. Të qeverisë? Të qeverisë. Unë do thosha. Po pse të qeverisë? Të qeverisë. Fjalim me mesazh brillant, qeveri pa mesazh. Po çfarë mesazhe do doje nga qeveria? Do nga ky kompozim qeveria. Domethënë në kushtet e racionalitetit, duke qenë se është mandati i tretë, aty të jepet rasti që pas Elmir Hoxhës dhe Zogut ta bësh edhe ti njëllë në historinë tonë, mendova se do ishte diçka më për të dhënë një shenjë të madhe. Dhe po ishte krejt kundërta. Në këtë lloj qeverie lexova dritë shkurtësi, në sensin jo dritë shkurtësi në ide, se ide s'kam pas ndaj, po në sensin e projektit jo i qëndrushëm, duket si qeveri i tranzicionit, një apo dy vjeçare. Dhe nga aspekti tjetër, në një riciklimi i njerëzve që s'kan prodhuar ide, edhe pse kanë bërë nga 3 apo 4 mandate në vende të ndryshme. Në mund t'i zësh të gjithë me radhë, por në mandat të tretë duhet të prodhoje një vizion, duhet të prodhoje diçka komplet të re për të dalë me atë burin e shtetit që predikon Zoti Rama. Dhe unë po shpresoj asnjëherë që të predikon diçka për të bërë shtet. Kemi hyrje të reja në qeveri, kemi zonjën Kumbaro e cila rikthehet në ministri, megjithëse jo në Ministrinë e Kulturës, por Ministrinë e Turizmit. Kemi Ulsi Manjën i cili ka qenë një zë goxha i le të themi ka qenë goxha i zëshëm gjatë kësaj periudhe edhe për sa i përket reformave, edhe për sa i përket hartimit të ligjeve të zëmë radhë, po nga ana e projekteve dhe ideve nuk më shumë ke riciklim se sa për të mbetur provash e dona në fund të ditën, bora shumë e rrezikshme çaj provon fare. Pastaj ke perla siç është Edona, thua Edona Bilali. Po Edona. Nga që zonjësh Bilali, nga që e njoh ndaj. Pastaj ke perla si punë e Benameta, çaj per të tjetër aty që nuk është se ka prodhuar në gjën 8 vjetë, kupton? Unë besoj se kjo i ka të gjithë qeverinë. Domethënë ka ato që the ti, domethënë ka rikthime, ka dramën brenda, ka romancën, ka gjithë ndonë sharmin, bukurinë. Po shikon si telenovel. Vetë një gjë s'ka kjo. Program. Se jam programin se dim akoma, do ta shikojmë kur tjetër parlament. Domethënë unë nga kjo qeveri deri tani kam parë gjitha, pra kam parë kompozimin, kam parë personazhet, kam parë gjitha. Dy llafe për programin, se çfarë do bëjnë ta njerëz, nuk e di. Tani vërteta është që ai u fokusua më shumë tek partia dhe te le të themi ristrukturimi i partisë. Jo, më jo, për të përballuar jo një mandat, po për të marrë një mandat katërt. Kjo ishte thelbi i asaj çfarë Rama në. Halli Ramës. Tani un kam Hallin e Panos. Se Hallin e Ramës e di un, ka partinë aty me Taulanti, se po i bënte filma Taulanti, se po vinte Damjani, po domethën aty janë Halli Ramës, Halli ime. Halli ime ishte programi i qeverisë. Unë si qytetar, ëh. Po mirë, programin e qeverisë do presim parlament ata, jo, ta shpalosin. Shiko, nuk bëhet programi sot për nesër. Pra, ajo që thotë Terezi është saktë. Pra, ti o ke vizion ose ke? Më kupton, o të ka ardhur rastësisht në qeveri, e ke marr rastësisht, pra, fati Taraga Qielli që ti fitove, dhe nuk ishe i përgatitur fare, sepse ndryshe unë nuk mund të justifikoj faktin që ka 4 muaj që kam marrë zgjedhje, dhe nuk kam parë kryeministë, kam parë për gjitha unë, të dali për të gjitha kam parë. Më thonë,
vaksinimi, kjo, tjetra, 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 për programin e qeverisë, se ça do bëj 4 vjet të nuk kam pa. Dhe të thash që kjo qeveri ka ditha përveç e programit. Këtë di unë. Minga, besoj se po t'i shojmë emër për emër, se ministrit më të rëndësishme bjem dakord, janë Ministria Brëndshme, Ministria Mbrojtjes, Ministria Jashme, Ministria Financave, Ministria Shëndetësisë së Arsimit, paka shumë, ministrit kyçe janë ata që ishin, nuk kanë dallim. Dy janë... Ata që ishin në fund, ë? Në fund, po. Dy janë risit, është Ministri i Drejtësisë, që për mua ndoshta mund t'jetë lëvizja më e goditur politikisht, edhe si profesionist. Që më e goditur politikisht? Po t'i shohë, për shumë... Jo, pse Ulsi Manja është njëri që është edhe politik, po është edhe ekspert i fushës. Pra, kur flas për këtë, sepse qesh rezi, por realisht është se kur flasim për njerëz që kanë një profil politik, Ulsi Manja ka disa vite që është në atë parti. Po Manja është ai që u sulmua si njeriu i përgjuar në dosjen sa është ajo. Në përgjime është dhe Rama, kështu që nëse ecim me përgjime, atëherë bie mos kishin fare siç e ke bërë ti qeverinë pa fare. Kurse ajo që më përshtypi është zonja Adelina Ibrahimi, sepse unë mendoj që Ministria e Financave duhet të ishte shumë një figurë shumë e fortë. Mbaj mend e vetmja kontradiktë, me sa duket Rama ka mësuar nga Berisha për këtë, që e vetmja kontradiktë ose edhe nga Shkëlqim Cani, që një kryeministër ka me një ministër mund të ishte Ministria e Financës. E për hir të vërtetës Berisha mbajti një ministër financë ishte i fortë, por ka qenë çari i tij Ivan Bode. Zoti Bode ka qenë njeriu që her pas here ishte më po ne ishte zërin e vet. Pikërisht. Ndërkohë me këtë emrim që ka bërë Rama, kanë përshtypjen që Rama është ministri i financave. Pjesa e elementi i grave pastaj. Të gjithave nuk jeni. Dakor, por po them për risit. Pjesa e grave nuk është se më bind absolutisht, un do ta besoj këtë punën e dhënjes së gruas një peshë specifike në momentin që do kemi një kryeministre e grua dhe kjo është do ishte një arritje se ta bësh qeverinë me 75% të grave, ndërkohë që ti e dominues dhe atë ne e dim që ato nuk flasin dot pa okejn e Ramës, nuk është një fasad që tashmë nuk bind askënd. Nuk është se ke një entuziazm as ti për qeverinë. Jo, nuk janë të njëjtët ministra, i marrim me radhë, ministri Brëndshëm, ministri Mbrojtjes, ministri Jashtëm, ministri Arsimit e Shëndetësisë. Është shtuar vetëm prandaj të thash, është shtuar Ulsi Manja me Delina Ibrahimin. E kam dëgjuar gjatë këtyre ditëve që kanë mbajtur të njëjtën qeveri etj., nuk ka asnjë ndryshim qeveria. Ai me këtë qeveri fitoi zgjedhjet. Kështu që çfarë do të kishte për ta ndryshuar qeverinë? Jo, më mirë le të themi edhe diçka para se një që më bëri përshtypje largimi i Blendi Klosit, sepse bëri përshtypje. Po sepse Blendi Klosi ishte njëri që paktën edhe në zgjedhje doli shumë mirë, morë 5 mandate që nuk e mendon njerin në Berat dhe ta vësh në post partiak do të thotë që ta largosh. Dhe ai që si mori Blendi ato mandata atje për. Çfarë si ka? Ne po flasim atë që shohim se kulisat pastaj se çfarë probleme ka Blendi apo nuk i dim. Ne themi na gjë të vërtetë. Por unë them që më bëri përshtypje. Por ministrat pastaj fasadë siç është kjo e rinis dhe fëmijëve, kjo është pastaj kanë përshtypjen Rama pasi dëgjoi Borën që tha nuk emrohesh më në administratë, po me Arka Peshku kanë përshtypjen pas asaj deklarate i ka shtuar ministrisë së saj dhe fëmijëve, sepse ajo ishte vërtet një deklaratë fëminore, kështu që i shkon fiksi Borës. Gjëja parë që vërehet dhe që po e artikulojmë edhe në këtë studio është që po përpiqemi që ministrat t'i vlerësojmë jo mbi bazën apo mbi kontributin që kanë dhënë apo mund t'japin në administrat, por po i vlerësojmë thjesht politikisht kush ka marrë më shumë dhe kush ka marrë më pak vota. Kjo çon në një lloj njësimi të partisë me qeverinë dhe përpasoj edhe më tej me shtetin. Në fakt, Rama, këtë duket se të paktën këtë gjë është kujdesur që ta ndaj, që qeverinë e ka mund, partinë e kanë kundërshtarë. Cilët janë kundërshtarë? Ata që ka futur në kryesi, po flasim pas pak, ta mbaroj mentori këtë. Sa i takon për bërës qeverisë, unë s'kam asnjë mendim, as të keq, as të mirë. Pasi, as gjë mendoj që nuk varet nga ministrat, ka kohë që në Shqipëri ministri nuk është një autoritet publik, profesional, intelektual, që të mund të ketë aftësi e një lloj vendimarjeje të pavarur, të prodhoj
ide dhe strategji për sektorin që drejton, të orientoj politikët e zhvillimit në fushën që drejton ministrin, janë thjesht ca në punës të vegjel, të cilët janë emruar dhe për shkak të ati niveli që kanë, janë të destinuar të jenë të urt, që janë do të kur njerëz me integritet dhe pa patër emër. Dhe kjo është, besoj, humbja e madhe që kemi psuar nga njëra qeverite e tjetra. Ministra me identitet. Kujtojmë dot ne në kohën e diktaturës atë sot e kësaj dite i kujtojmë se cilat kanë qenë ministrat. E zonës ministra. Vështirë të gjejmë në emër ministri në këtë periudhë mbrapa kush ka qenë, çfarë ka bërë. Po flet gjatë këtyre 30 vjetëve? Po. Po pse, ne kemi pasur goxha emra dhe kjo e keqe ka ardhur duke u thelluar. Ka ardhur duke u thelluar. Njëse, më përpara ka që një kategori që kam pas i demë, ke pas Bodën, ke pas Gjenc Hurling, ke pas edhe Majtas, ke pas edhe të tjerë, që të mos... Pasur... Anastasa që një ben male, po për shansë vetëm këta që janë pjesë ekonomi finansës. I vetëm njëri që më bie në synë, është Arben Ametaj, sepse është me akuzuari. Jo, unë them Tigra, unë them nga këta që kanë prodhuar ide, bërë dhe diskutime, debate, për shumë, zyqer me linda po e po. Jo, mentori po thot që ka ardhë duke u përkejsuar. A, këta po, këta e për Instagram gjinë, gjitha për këta, vini fotografi duke për kafe, thonë kafe po. Po pëse kriot kjo përshtyme? Ministra nuk janë autoritete që të kenë fuqi vetë vepruse në mënyrë të pavarur. Po ku e di këtë? Po së në Shqipëri, ku e di ti? Në Shqipëri e të gjithë, po ku e di ti? Jo, ta themu në Shqipëri, si qeverisë Algerta Manastiriu, ta themu në Shqipëri shfarë. Ta themu në Shqipëri shfarë, më thë njëri nga këta që ka prodhu një politikë. Algerta Manastiriu... Një që ka prodhu një ide, një diskutim. Është njëriu që mbajti pandemi. Është një ministre që në mënyrë absolute ishte sigurt që nuk do lëviste nga posti i ministrit, sepse ishte njëriu që kishte ngritur keq mirë strukturën dhe mekanizmin përbaloj gjithë periudën e pandemisë. Pandemia. Nuk po flas për rastin specifik. Pa integritet. Mirela Kumbaro e ka treguar se edhe në periudën kur ishte ministre e kulturës. Tani, nëse i marrim se mund të nxjerrin pira do të më un po them. Me se po thuaj që s'ka nuk ka, por nuk ka rëndësi emri sepse për gjithçka vendos kryeministri. Pra që këtu mjafton për të kuptuar që përbërja e kabinetit nuk është shumë e rëndësishme nëse është filanka apo është filani. Përderisa çdo gjë është e përqendruar, pra gjithë pushteti është përqendruar në duart e kryeministrit, i cili nuk është se e ka fshehur, e ka pranuar, përgjegjësia është e imja, për dështimin, fitoria është e imja për suksesin, ndaj dhe unë do zgjedh këto njerëz. Ekipin tim, pa diskutim. Kjo është mënyra si veprojnë. Jo, kush është? Jo, se kush problemi këtu? Ministri është post kushtetus. Dhe jo më kotësh post kushtetus, sepse ne kishim një kryeministri dhe kishim stafi i kryeministrit. Më kupton? Do të thonë i dërguar i kryeministrit për arsimin, i dërguar i kryeministrit për shëndetësinë. E mëra. Sekretar, siç ka Shtetet e Bashkuara. Siç ka Shtetet e Bashkuara që kanë një, që është Presidenti i Shtetit të Bashkuar të Amerikës, i cili zgjidhet nominalisht në garë dhe më pas pastaj ka sekretar deleguar posaçërisht prej atij. Tu ne kemi marrë po, me sekretarët pyetën te kanë kongres, jo, ja? Nuk është si tek ne që do të thënë edhe aty, edhe aty personi është votuar personalisht, nominalisht dhe ka dalë dhe ka të drejtë të ushtrojë pushtetin. Përsëri ka një farë le të them retrokursi nga mbrapa i cili e kontrollon edhe e balancon për sa i përket domos sekretarit të shtetit gjitha, për shumë, që të gjitha këto që bën. Ktu ne kemi nisur ndryshe lojën. Pra, ne presupozojmë që këtu pushteti, për shkak të formatit që kemi si shtet, pra Republikë Parlamentare, këtu pushteti është i shpërndar te kolegji, pra në kolegjum. Qeverisë i kolegjum. Dhe këtu e ka marrë pushteti, dhe pushteti këtu është ngritur kaq shumë tek individi, tek kulti individi, tek njeriu, tek personi, sa që tashmë ne kemi zhbë shtetin. Këtu nuk kemi më shtet. Po s'ka lidh, kjo s'ka lidhje me shtetin, ka lidhje me qeverinë. Qeveria është një pikërisht pra, ta them ndryshe. Sepse shteti do të duhej që ta rregullonte pozicionin e ministrit. Ministri ka rolin e vet kushtetues. Ministri është pozicion kushtetues. Ka në vet kushtetues, ka përgjegjësinë e vet dhe ka të drejtat e veta dhe ka mundësi për të ushtruar personalitetin, karakterin e vet me të drejtën e vet kushtetuese. Ktu ka humbur kjo. Po çka karakter më panoj? Ta themi ndryshe. Kur po flisa që par për autoritetin,
unë nuk dua të injeroj askënd në këtë njerëz. Kemi, ju përmendët zonjën Kumbarun, ke ministrën e bujqësisë, që është një grua me shumë ambicie, ke ministrën e shëndetësisë, kemi ministrën e infrastrukturës, ministrën e jashtme, gjatëshka. Po, vetëm problemi që unë theksova është a do mundet të jenë këta autoritete fuqi plotë në institucionet e tyre për ta qeverisur këtë institucion sipas ideve të tyre për të lënë gjurmë. Shikoj kur i autoriteti si ministër, më falni. Kur i autoriteti si ministër. Pjesa më e bukur e kësaj ka qenë fetishi i kësaj vere që përshkruaj Albani. Fetishi ka qenë që asnjëra këta nuk e dinte ku do ishte. Dakor? Dhe duke marrë me raportin që po shpjegoi çfarë me natyrën e liderit dhe atyre që ke pasues nga mbrapa, këta ka marrë gjithë momentin e fundit vesh. Në momentin që ti do ishe autoritet, do ishe ballaqor më parë, se do dihet do ishe përgatitur një platformë, se po të jepet program, një platformë, një ide ore, ti hajde çik këtu, çme çaj marr me bujqësinë. Më thuaj 4-5 gjëra ta të dëgjoj një rund. Çfarë mendimi ke ti për bujqësinë? Si e shikon 4 vjeçarin? Se qeveri, ha, nuk është kasollë që për 2 ditë. Ne asnjëra këta nuk e dinte. Dhe perlën e këtyre që i doli nga shpirti i Zotit Peleshi, për shkakun, pasi më dolën gjithë tha, kur tha në asamble. Në asamble u mendova se ishte emër tjetër, po isha unë këtu. Pra të gjithë këtu ishin këta. Ka i gjë që lidhet dhe me Partinë Socialiste nëse më. Mirë, atë më fal, atë pranoi edhe vetë Rama që ata nuk e dinin derisa e pa. Kjo është normale. Dhe unë nuk po merrem me emrat e tyre si janë si profesionist, se nuk kam çau them ndër si profesionist. Ska që i them unë Levisit ose ku Delinës për shkakun. Por nga krau tjetër, unë më them këtë që nuk u ballavaqon përpara që oret unë s'di do jem as do jem. Vetëm ka asgjë nuk e dinte gjë. Kan ta njerëz. Gjithë sporti kësaj vere nga Jali në Dhërmi lart e poshtë aty u ballavaqon gjithë dhunja. Ishte, ore, di që ku është filani, ku është fisë, po më thanë që është ky, po ky është zvendës këtu. Vetëm ka një medalje në 24-ën kur Marash Ivanaj do emërohej nga kryeministri Ahmet Zogu, ministër për arsimin, i tha që do jesh ministër me i kushta. Shkoj tekstin e dorëheqjes, ja la në tavolinë dhe tha: "Un do bëj një reformë në arsim dhe do bëj një strategji për arsimin shqiptar. Nëse ti do ndërhysh, ja ku e ke tekstin, firmosa dhe unë iki." Dhe ai njeri hodhi themelet e arsimit. E i prishëm ne. Ç'a problemi? Ne do prishëm ne tani. Duat për këto lloj njerëzish po duat flas që ket autoritete, por nuk prodhon ky sistem që kemi ne në parti, nuk ka si njerëzish, nuk ka si njerëzish në parti. Vetëm një gjë dua të bëj dallimin me Shtetet e Bashkuara të Amerikës se këtu ende njerëzit nuk e kanë kuptuar se jam dakord me këtë që jam dakord me idenë që Rama me që fitoi zgjedhjet mund të bëj çdo doj. Nuk i ka fituar Rama zgjedhjet. Jo mbi opozitë. I ka fituar Partia Socialiste. Ka i dallim të madh se në SBA i fiton Trumpi zgjedhjet ose ai Biden, individi ai pastaj cakton këtë doj. Kurse në Shqipëri i fiton partia zgjedhjet. Dhe edhe një njerëz tjetër po të vijë. Po roli i individit roli, jo, e në parti Alban, është shumë i rëndësishëm në Shqipëri. Normalisht partia në momentin që udhëhiqet nga një person identifikohet me atë person. Kësaj radhe edhe më shumë se Partia Demokratike vuan se do të ky është kjo është analiza që bëjmë. Vuan sepse ka Bashën kryetar. Partia Socialiste ja del sepse ka Ramën kryetar. Pra Rama është një emër shumë i rëndësishëm për të dhënë fitoren partisë. Me këtë opozitë edhe Rezarti i djathtë do të ishte në kryet PS-s do të fitonte zgjedhjet PS-ja, por duhet të them diçka tjetër që nuk është vetëm merit e Ramës. E ka fituar është Partia Socialiste apo i ka humbur Partia Demokratike se dolet e kanë gjithmonë i fiton Partia Socialiste kushdo që të jetë kryetari. Por ajo çfarë pse kemi këta ministra pa Z? Sepse ka humbur demokracia në parti dhe un po të përmend disa emra. Taulant Ballën, Fatmir Xhafën, Erion Braçën, Blendi Klosin, dhe disa nga emrat që ata kanë, pra shkojnë diku te 10-15 zëra, 15 vota dhe asnjë nuk guxon që të ketë zërin e vet në qeveri. Pra një grupim i tillë të ketë 2-3 ministra, që ata ministra do kishin më autoritet, pse nuk guxojnë? Po se nuk guxojnë, nuk guxojnë. Sepse ka fituar Rama zgjedhjet. Jo. Kjo kur je në parlament ti ke vot dhe nuk e dim çfarë do ndodh pas 4 vitesh, kemi frikën se mund ta heq nga lista. Pra kemi një grup të mirëfillt
socialistësh të paknaqur që asnjë nuk guxon. Se pra, kjo është pyetja. Kjo nuk e di, se, ose ka probleme, ja, ose ja, Rama pjesë dytë e kësaj kontrollon që s'ka lidhje vetëm me qeverinë, socialistët janë gjithë kënaqur. Ka lidhje vetëm me partinë socialiste. Ose Rama i kënaq këta individ. Ollan Balla ishte njeriu që domethënë ose i kënaq me tendra biznese ose ja ku jemi në një situatë çuenizëm dhe insertin. Taulant Balla ishte njeriu i cili fitoi më shumë nga të gjithë, jo vetëm Partinë Socialiste, por nga të gjithë. Duhet të ishte ministër parimisht. A jo vetëm që si ishte ministër, po pra. Por mbeti vetëm kryetar i grupit parlamentar, që okay, është një pozicion shumë i rëndësishëm etj etj, po u largua nga numri 2 i Partisë Socialiste, nuk është më sekretar i përgjithshëm dhe iku dhe nga Elbasani, që ishte bastioni, ishte le të themi çata quajmë, a nuk duhet të them çifligu, po vila i një asitaci. Vila i e basarë. Edhe çiflik mund të quajmë. Iku që andeja dhe e qoj në firë. Dhe ja ku e kemi këtë Ram i cili lëviz të gjithë të vetët si gurshau, pavarësisht sa të suksesshëm apo pa suksesshëm ka qenë gjatë fushatës elektorale. Po pse ndodh kjo pra? Këtë po bëj pyetje. Pse? Unë kam një... Sepse i fiton Partia Socialiste zgjedhje, jo, është... apo sepse i fiton ky njerëz këtu? Sepse i fiton Partia Socialiste. Jo, është më thjeshtë. Ky njerëz po doj le dali si pavarë, shohim sa do fitoj. Kush? Rama, të dalë marrë një parti, të marrë, ku diun, të krijojë një parti tjetër apo të shohë. Rama gjithmonë ka qenë me shtesë votash për sa i përket. Dakor, ma po ne, shiko, të lutem. Ne ka treguar edhe kur ka qenë kryetar partisë, nëse njohim Partinë Socialiste, ajo është partia e vetë dhe Rama në atë që me drejtë i the, mbajti një leksion një orë e 10 minuta në mbajti leksion për Partinë Socialiste, sa ia di vlerën asaj partie. Ndoshta dikur nuk ia di. Gjithatë roli i individit. Por roli i individit padyshim. Po pse këta të tjerë s'kan rol këta? Po kanë pra kanë, po pse ato jeton ashtu? 730.000 vota, nuk kanë rol të Ulan Balla. Pyetja është pse ne mbajmë mend Partinë Socialiste në kohën e Fatos Nanës, ku kishim një orkestër dhe jo vetëm një zë. Ishte Fatos Nano, ishte Ilir Meta, ishte Anastas Angjeli, ishte Zonja Meksi, ishte, nuk e di, emrat të tjerë, mund të gjithë KPD-ja dhe bajnë mund KPD-në e famshme se që bë. Ku Nano, me gjithë se ishte lider i partis, nuk ishte lider absolut i partis. Kjo ishte situata në kone. Nuk e ke më këtë situata. Atër e kishe këto luftra dhe korendet të brëndshme ku Nano, Meta e vuri dhe në cep kur ishte kryeministër dhe Nano ishte vetëm kryetari i partis. Tani ne nuk e kemi më këtë situatë. Dhe premtimi i parë që ka bërë Rama, që kur ka ardhur si kryetari i Partisë Socialiste, ishte koha e telenovelave ka marrë fund. Dhe këtë premtim e ka bërë. Ai quan telenovel, po s'është telenovel për mua. Është demokraci, më të lutem. Po pra, po, është demokraci. Një grup, ta zëm, po më insistoj edhe një herë, një grup socialistësh, siç unë i përmenda, me prej 10 vjetësh, 10 vjetësh, nuk është e kënaqur me këtë përbërje, le të nxjerrin ata emrat e tyre dhe negociohet. Forca në demokraci është vota, nuk është fjala. Po pse s'ndodh mund? Po s'ndodh nuk e di pra, ose Rama i kënaq me le të themi me andej këtë, nuk ose ai kërcënon politikisht, kaq. Pse do të tash, pse do të trembem ta them? Është e pa kuptim që Blendi Klosi, siç e përmenda, unë nuk jam as për Taulan Balla nuk kam asnjë alloj simpatie, biles, edhe po tiki fare nga parlamenti nuk kam ndonjë simpati. Por ama ai e përmendi, jam deputeti më i votuar i Partisë Socialiste. Kur do bëhet ministër? Se karriera i politikanit është ministri. Jo, një sekund, këtu sa, apo jo? Tu sa po kur do bëhet ministër Taulan Balla? Sa po the arsye? Bëhet më. Sa po the arsye këtu pse hoqi andej? Pse hoqi? Ke leje që ti. Pse? Po është më banale në Shqipëri se ç'e interpreton ti apo. Në Shqipëri është banale është teoria e leadershipit. Ç'a ndodhi me Berishën dhe me gjithë grupin e Renegatëve? Dhe të shiko, do të bëjmë topin. Unë kundërshtarët e bashkës. Po ta kanë dalë kundër. Jo, shiko, ideja është e tillë. Kundërshtarët e bashkës. Më shumë se ç'duhet. Dhe Rama nga ana tjetër bëri edhe këtë. Të gjithë ata që ne i perceptojmë si të pakënaqur ndaj Ramës, në fakt i akomodojnë në poste drejtuese brenda Partisë Socialiste. Ti u fryve më shumë se Erjon Braçe, përveç Fatmir Xhafës, me Erjon Braçe, me Pandeli Majko, me kush u bë tjetër tani që u akomoduan. Domethënë, janë nuk është se këta janë kundër, dhe Rama ishte strategjia i ka mbajtur këtë lloj destabiliteti, po themi të tek e fundit. Unë nuk mendoj se më të votuarit duhet të jenë në qeveri, sepse në fund fundit qeverisja nuk është përfaqësuese. Përfaqësuese është meritokraci, duhet të jetë tani. Duhet një meritokraci. Atë pse militon në një parti? Qeveria ka nevojë ndoshta edhe për teknicen. Dhe nuk është e thënë që një ministër shumë i mirë duhet të jetë një politikan i rafinuar për të marrë vota, sepse ai që siguron vota, na ka rezultuar. Cili nga këta është ministër shumë i mirë? Që
Fakti që se njohim ne nuk do të thotë që ajo nuk Delina Ibrahimi është specialiste e mirë. Po është çfarë specialiste është Ibrahimi? Ajo vjen nga një fushë ku është provuar në disa institucione drejtuese që lidhen me menaxhim të ekonomisë, biznesit, turizmit, ndoshta po ta hedhësh në tregun e politikës, nuk e njohin dhe nuk i japin vota. Ta ulan ballës i japin vota sepse Rinat e di në për gjitha kafet e fshatit duke takuar njërin, duke takuar tjetrin dhe i ka bërë për vete këta njerëz dhe u merr votën. Ajo nuk e merr dot votën sepse nuk e ka këtë talent. Por ama çfarë talenti ka? Por mund të jetë ministër shumë më mirë se sa. Okej, okay, pra, le të themi është një bazë Tiranës, nuk e dim se si do jetë. Se Ministria e Financave mendohet që të jetë një nga ministrit më të rëndësishme të një shteti apo. Sepse merret me rikthemi prapa ty që nuk ka shumë rëndësi. Çfarë? Atëherë kur s'ka rëndësi, mentor atëherë le të marrim njerëzit politik që janë votuar më shumë. Ka ky ministër përderisa ky nuk ka lirinë për të shkuar me një strategji të vetën dhe të mbetet në histori. Kjo është reforma bujqësore e realizuar në kohën e ministrit filan. Nuk e ka këtë. Po mendon, nuk mendon me këto gjëra këtu, mu jemi në një Shqipëri tjetër komplet. Ky është një kanibalizëm politik, më kjo që thua ti është utopik. Sot nuk i shkon në mend një ministri arsimi të shkojë me një platformë, çfarë të bëjmë për arsimin ministri edhe pas 30 viteve. Po thjesht i vërdall atyre shkollave që lyhen me boj. Shkolla re këtu, rikonstruksioni këtu. Po nuk ka më diskutime të tilla sot, mos e që të përfundosh të tilla gjëra, duhet të përfundosh në çfarë? Më përpara duhet nisësh debate, duhet të nisësh diskutime, duhet të nisësh përplasje pafund, dakor? Jo, këtë për këtë jemi pra po diskutuar. Mimo ne jemi këtë gjë. Jo, ne jo, duhet edhe media ne jemi kthyer, domethënë çfarë diskutojmë ne, por ne në fund ditës lesh tjerim se s'nëse na dëgjon njëri, na dëgjon njëri në shtëpi, po jo ata që duhet marrin mendime. Ideja është e tillë që të përfundosh në teza, disa diskutime duhet të kalosh, duhet të rrash mendime pafund e ide. Ne sot jemi kthyer, domethënë të gjitha ministrit, edhe tryezat që mbledhin, i mbledhin me detyrim për caktim. Do jetë Loni, Mirjana aty, po ngritin një dorë ta çajgojnë. Do flasun, do bëjnë fotografi për Instagram, mbaroj puna. Do të kaq banale është, unë kuptoj atë që thua ti, po është një utopi për Shqipërinë e 2021-shit kjo. Sepse nuk ka gjenerim idesh, nuk ka debat, nuk ka meritokraci, si ajo që po thoshe ti çfarë si qysh tek çfarë projekti, çfarë debati, dhe nuk ka çfarë. Por nuk ka sistem. Po mirë, në shkofu. Alban, edhe diçka, ka një edhe një mungesë koherence tek qeveria dhe besoj edhe mentori nga që është marrë shumë e mbajmë në diskutime. Për shembull, mund ta shpjegoj dot Rama pse e hoqi ministrinë e diasporës, u zgjidhen problemet e diasporës? Se kjo s'ka kuptim tani. E mban 4 vite apo jo mentor? Ka një logjikë apo jo? Do ta shikojmë se dikur ka qenë një drejtori e cila ishte brenda ministrisë së jashtme që nuk funksionoi asnjëherë. Po ajo. Po edhe Pandi Majko si ministër diaspore. Po dakord, po sa në 4 vite ditë të diaspora ka probleme. Jo, nuk ishte thjesht kaq. Në drejtimin e Majkos pati një zhvillim shumë të rëndësishëm për te i mungesës një lloj pompoziteti të promovimit. U botuan dhe u shpërndan tekste për fëmijët emigrantëve në jo. Pra është bër punë. Atë pse se kjo ajo që ka ndodhur ka ndodhur. Jo, se prandaj pyeta mentorin se ka informacion. Ajo që nuk ka ndodhur dhe kishte nevojë për shumë suport ishte garantimi i votës e emigrantëve. Mendor, Ministria e Diasporës. Ky është një aksion i madh politik që duhet bërë. Dhe Majko ishte një nga njerëzit që e thoshte. Me gjithë Majkon brenda. Dhe unë mendoj që largimi i Majkos lidhet më shumë për të hequr një njerëz që bën gërbër na herë edhe për votën e emigrantëve, se tani do kujtohet kush më. Hyri Shule doli Loz. Dakor? Në një vend që diasporën ka me dy pesha specifike. Një me peshë shumë të madhe nominale në numër dhe dy me peshë specifike në sensin e kësaj dhe kësaj. Kemi diaspor me legëlla dhe me men. Po mirë, mirë se diaspor 20 vjeçare kemi ne. Ato diaspor, po mos është pak për atë punë, është shumë në numër, është shumë e konsoliduar, është mirë. Ose tre çereku punojnë ne për ferma. Ajo që thua ti që bëri libra, asnjë prind emigranti nuk e ka problem të hyjë në Amazon sot apo në eBay të blejë një libër me prallam shqip.
Jo, bëhet fjalë për tekste shkollore dhe jo libra. Tekste shkollore, më jo tekste shkollore. Hyt blej diturinë abetare në internet ku do të bëj. Nëse ka atë masë ka të bëjë me që nuk është masë ka të bëjë me atë. Janë shpërndarë në mënyrë të organizuar. Se kjo pjesa, kjo pjesa tim tjetër. Domthonë, okay, se ishte vetëm një element që e futi Minga në lidhje me atë pse u shkri ministria ose më sakt posti i ministrit, se ministri i shtetit ishte Majko, posti i ministrit të diasporës. Por po të kthehemi tek kjo qeveri. Dhe duke parë dhe kështu ne shikojmë që ka një kujdes për të qenë një qeveri jo politike, ose sa më pak politike në një lloj kuptimi. Jo, figurat janë politike, Albana. Blendi Çuçi, Niko Peleshi, Olta Gjaçka, Evis Kushi, Ogerta Manastaliu, Ulsi Manja. Evis Kushi nuk ynte personazhet politik të vijës parë të Partisë Socialiste. Asnjë nga ato faktikisht. Elisa Spiropali, Ulsi Manja po, Spiropali po, dhe po them edhe Arben Ahmetaj po, Çuçi, edhe Niko patjetër, edhe Xhaçka, por Çuçi dhe të tjerët që shikojmë këtu nuk janë në vijën e parë politike. Natyrisht Mirela Kumbaro është ka evoluar edhe është bërë një personazh i rëndësishëm politik. Gati gjysma e anëtarëve të kabinetit janë të drejtues qarku. Gjysma e anëtarëve të kabinetit janë të drejtues qarku. Pjesa tjetër ka një profil të ulët politik në kuptimin që nuk bëjmë pjesë në atë skalionin e se ne jemi mësuar të kemi njerëz politik dhe quhet ai që bërtet më shumë, ai që mban më shumë peshë në atë gërmërin e përditshëm politik, në atë politikën agresive. Dhe në këtë drejtim po, ka një ministrja kulturës, ministrja turizmit, ministrja e bujqësisë, ministrja shëndetësisë, e arsimit. Ishte vetë në përballjen që patëm me Ramën. Dhe Rama e tha këtë gjë, domethënë që ka një përballje politike dhe janë ata që do të merren me partinë, sepse është shumë e rëndësishme edhe se si formatohet partia për të bërë, për të vazhduar, për të qenë në 4 vite, dhe janë këta njerëz me cilët ky do punoj për të qeverisur vendin. Domethënë, ai të paktën për këtë është i qartë se si e ka ndarë qeverinë nga partia. Ka gjë të keqe në një farë mënyrë po, sepse nëse do t'i referohemi të paktën në parlamentat deri tanishme, pak a shumë asnjëri prej këtyre nuk ka bërë, thashë edhe një, nuk ka bërë pjesë në atë grupin që ishte zgjedhur dhe nuk ishte thjesht çështje personale për t'u përballur me opozitën. Dhe asnjëri prej këtyre nuk ka, edhe nëse ka replikuar në parlament, kanë qenë brenda ca toneve më të ulta dhe nuk kanë bërë pjesë tash njëherë peshën e luftës politike që kanë bërë për shembull Tauland Balla. Po, patjetër. Ka qenë kryetari i grupit parlamentar, përveç edhe sekretari i përgjithshëm. Nuk mendoj që këtë detyrë ta ngarkon automatikisht të qenit kryetar i grupi, por zoti Balla ka qenë ai që përballi drejt për drejt në mënyrë sistematike, besoj edhe me shumë dëshirë, me kryetarin e opozitës, qoftë kur ishte Berisha, qoftë kur ishte Basha. Kështu që këta nuk janë ky lloj profili. Absolutisht nuk janë ky lloj profili. Pyetja është a ka të keqe kjo apo s'ka të keqe? Jo, nuk shikoj as më mirë, na fatjetër është më mirë. Blendi Çuçi, edhe pse është drejtues politik në një qark, është shumë i moderuar në këtë drejtim. Niko Peleshi, po ashtu. Absolutisht po. Olta Xhaçka po. Belinda Balluku po. Edhe pse është gjendur në sulm me bam bam bam, gjithmonë ka ruajtur një lloj stature. Disa meritën të vjeshtin tjetër qeveria. Do të jepja meritën që e mundën po një ditë emision para zgjedhjeve, që është PS-ja gjeneratës së re. Dhe në momentin që ne flasim, Partia Socialiste ka kaluar 4 gjenerata, se kemi përmendur mos i përmendim kot, ndërsa Partia Demokratike është akoma tek gjenerata e parë. Publicitet, rikthehemi me që na futi Rezardi te Partia Demokratike. Pas pak do të flasim për këtë. Duke se ka nisur vrullshme edhe për zhvillimet politike në vend. Pas përfundimit të punimeve të Asamblesë Socialiste, ku Kryeministri Edi Rama prezentoi ekipin e ri qeveritar, Rama 3, Presidenti Ilir Meta ka dekretuar datën 10 shtator, ditën e mbledhjes së legjislaturës së 10 të kuvendit të porsa zgjedhur. Teksa të mandatuarit nga zgjedhjet e 25 prillit bëhen gati të zënë karriget e tyre në sallën e kuvendit. Dilema më e madhe është a do ta zërë vendin e tij ish Kryeministri Sali Berisha. Ky i fundit është shpallur non grata nga Departamenti Amerikan i Shtetit në 19 maj të këtij viti. Ambasadorja SBA në Tiranë, Yuri Kim, e ka thënë troq se amerikanët nuk e duan Berishën në parlament. Vetë Sali Berisha nuk zhgënjeu askënd nga të djathët.
duke u shprehur se askush nuk e ndalon për të qenë në parlament si pjesë e Partisë Demokratike. Do të jeni shtator në parlament? Ne si po presh. Ne si po presh. Por gjithçka duke se është në dorë të kreut të Partisë Demokratike, Lulzim Basha, i cili para datës 10 shtator duhet të vendosë nëse partia që ai drejton do të distancohet ose jo nga ish-kryeministri Berisha. Kryedemokratit Basha i duhet të zgjedhë nëse do të rreshtohet krah amerikanëve apo krah liderit historik të PD-s. Struktura politike që vendos për fatin e Berishës është kryesia e Partisë Demokratike, e cila është rinovuar tërësisht dhe ka brenda saj antar që kërkojnë rreshtimin krah Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Disa prej antarëve të kryesisë, si Fitim Zekthi apo Jonila Godole, që është edhe sekretare për të përndjekurit politik, e kanë deklaruar hapur dhe madje kanë kërkuar që Partia Demokratike duhet të distancohet nga Sali Berisha. Godole e krahasoi rastin e Berishës të shpallur non grata me atë të kancelarit Helmut Kohl. Në rastin e Gjermanit, partia u distancua prej tij, por duke mos i hedhur poshtë kontributin e dhënë prej vitesh. Kjo deklaratë e Godoles shkaktoi tërmet në parti, duke sjell valë reagimesh. Qëndrimi i saj u pasi një mesazh i Bashës ndaj paraardhësit të tij dhe mbështetësit e Berishës, por prej ditësh kanë nisur sulmet dhe akuzat. Edhe ish antari kryesisë së PD-s Fatbardh Kadilli, nëpërmjet një statusi në rrjetet sociale, i ka bërë thirrje kryesisë dhe grupit parlamentar të të djathtëve që të marrin në dorë fatet e partisë dhe të vendosin nëse Berisha do të jetë apo jo pjesë e deputetëve. Kadilli shprehet se Berisha kërkon ta lidh fatin e Partisë Demokratike me fatin e tij non grata dhe se heshtja e Bashës po e lë partinë në udhkryqje të rrezikshme politike. Teksa Shtetet e Bashkuara presin një qëndrim të qartë nga Partia Demokratike lidhur me ish-kryeministrin Berisha. Mbetet për të parë se çfarë zhvillimesh do të ndërmarrë Selia Blu përpara hapjes së parlamentit të premte në 10 shtatorit. Jemi kthyer në Spotlight. Në pjesën e dytë do të flasim pikërisht për atë çfarë po ndodh brenda Partisë Demokratike dhe besoj për këtë shkak e premtja kur do të mblidhet parlamenti sipas dekretit të Zotit Meta, bëhet dhe më interesante apo jo? Do të jetë Berisha, do të jetë Berisha, i ka thënë unë do të shkoj atje, po cilat janë mekanizmat që mund ta ndalojnë e të gjitha këtë histori? Në fakt opozita me sa duket më shumë punë do ketë të merret me veten sesa të merret me të bërit opozitë. Dhe çështja më e madhe sot politike është do shkoj Berisha, do shkoj Berisha. Unë nuk besoj që është çështje me rëndësi kombëtare, do shkoj Berisha, prapa diellit nuk paska shku Berisha. Unë mendoj që çështja me cilën duhet të merret sot Partia Demokratike është të bëj opozitë. Të merret me historitë e aferave ekonomike, sepse sa më shumë opozita të merret me veten, sa më shumë opozita të merret me Berishën, aq më i lumtur është kryeministri dhe qeveria. Ata janë duke u marrë me këtë. Ata dhe ne bashkë me ata. Ata për hir të vërtetës Basha nuk flet fare për këtë histori. Zonja Godole tha diçka më njëherë pasi u bë. Po janë ca zëra sa më të trazuar ujrat e Partisë Demokratike. Sa më shumë lajmi në opozit, nga opozita. Tjet çfarë do bëhet me Berishën e tjetër. Kjo është pesha specifike tani e gjithë kësaj historie bërë. Aq më i lumtur është qeveria. Sepse qeveria nuk ka qef ti merresh me marrveshjet, me kontratat, me shpenzimin e parave. Qeveria do që të shikoj gallat dhe gallata është të merremi sot me Sali Berishën. Dhe sot historia e Berishës ka marrë rëndësin e një çështje shumë të madhe, çështja më rëndësishme politike në vend. E vunë tryez Shtetet Bashkuara të Amerikës. Nuk është një histori të cilën ne kemi thënë her pas here që Basha, ç'duhet bëj Basha, duhet shkëputet Basha nga Berisha etj. Shkëputet dot mos. Por ishte domethënë Blinken, shefi i zonjës ambasadore që e kemi në këtë foto, i cili e vuri këtë çështje në mes të tavolinës dhe tha, pa e nxjerr elefantin nga dhoma, juve nuk keni punë tjetër. Ajo çfarë Partia Demokratike ka një problem të madh brenda shtëpisë saj. Por nëse ky problem do të eklipsoj pozicionin e saj, detyrën e saj reale për të bërë opozit, ky do të jetë problemi më i madh jo thjesht për opozitën, por për gjithë shoqërinë shqiptare. Dhe unë shpresoj që historia e Sali Berishës ndaç për jashtë dhe ndaç brenda parlamentit marr fund me seancën e parë
dhe opozita të filloj dhe të merret me çështje si ajo e fundit e një vendimi të gjykatës administrative që rikthen në fuqi një nga koncensionet më të përbindshme në historinë e shtetit shqiptar që kurse është themeluar, e ndërtimit të një rruge me koston më të frikshme në historinë e infrastrukturës besoj në nivel global. Jo, më ke rrugë tjera me koston më të mëdha. Ke unaz në rre 20 milionë euro për këtë. Me këto do të merret opozita. Dhe në qofë se do e mbyll historinë e saj me Salim Berishën... Shiko, unë kam një këshumë, se jam shumë dhe akord me konstatimin e mentorit. Me thënë, qështja është, opozita merë votën për të marrë me palët e popullit. Na dhe Salim Berisha, dhe një. Dhe ti thua që e s'hel Amerika, elefantin në dhomë, e thot merën me elefantin, i thot, kujt i thot? Amerika ka thënë, shtetë bashkuar në Moska Boj, kanë thënë që ky zotria ka bërë korupcion. A, e për mbledhur. Dhe ka cënuar demokracinë. Ka cënuar demokracinë, ka bërë korrupsionet dita këto gjërat. Zotria ka thënë nuk duhet jetë në parlament. A, bravo. Jo, prit, se ky diminuimi, jo, një sekundë, ky diminuimi estetik që i bëni çështjes, që s'duhet jetë në parlament, jo, më Zotria. Zotria në fjalë duhet jetë në burg, jo s'duhet jetë në parlament. Pra, në qofë se dikush në Republikën e Shqipërisë, një sekundë, një sekundë. Dhe fut parlamenti. Po, një sekundë, më qofë se fut politika. Po, e kërkojmë gabim zgjidhjen, Alban, po e kërkojmë zgjidhjen gabim. Pra, në qofë se ky zotria, dhe unë besoj se Departamenti i Shtetit nuk flet kot. Ka fakte, atere unë nuk ja kërkoj Lul Bashës. Se kam problem estetik, unë tani, do vej Berisha në Amerikë, apo s'do vej, apo turpi madh që i kanë thënë Berishës që i korruptuar. Jo, mor zotri. Jo, edhe Lul Bashë të tjatë ja kërkom në. Ky shtet ka institucione. Të cilat, për fatë mirë, për sëri ka një farë influence, apo ka një farë ndikimi nga Shtetet Bashkuarat Amerikës. Dhe unë them, institucione qëfar janë duke bërë? Se për shumë, unë mendoj të isha vetë prokuror. Pa në poshto në një stat tjetër, jo me poflasë për statin politikë. Ajo është stat drejtësisë. Zgjidhja, sepse unë nuk dua të rri tani të merrem me pra të merret Basha me idenë do iki Berisha, do ri Berisha lehet, o zotri, zotria ka bërë korrupsion. Po, e kemi thënë, unë kam thënë 200 herë. Që kjo treshe, Meta, Rama, Berisha, që e kanë sjellë të vend në këtë situatë që është tani, diku do t'japi përgjegjësi. E do t'japi llogari. E duhet të filloj të japi llogari. Se ti thua që nuk ka fol Basha, po as Rama nuk ka fol. Po, e vërtetë është. As Rama nuk ka fol. Kjo është heshtja më e çuditshme për mendimin tim. Pse? Sepse kjo është kupola që e ka rrotulluar këtë vend për 30 vjet. E ka rrotulluar dhe e mban në këtë xhiron e vet për 30 vjet dhe sot pikërisht me këtë retorik kërkon që ta mbaj akoma edhe për sa vjet të tjera. Jo, pra, zotri, po ti marrin gjërat me radhë. Gjërat duhet të japin. Zgjidhja është që je duke thënë në lidhje me duhet shkoj Berisha në burg, apo duhet t'javi llogari, apo duhet shkoj në gjyq, apo duhet dalin nga politika, nuk përjashtojnë njëra tjetrën. Po pra, këto. Pra, një zgjidhje totale. Është një akt politik që i kërkohet Partisë Demokratike dhe është tjetra se çdo bëj drejtësia. Akti juridik jep zgjidhje dhe aktit politik. Pra, akti juridik në momentin që prokuroria merr provat e faktet që ka ambasadori Blinken, që Shtetet Bashkuara, që unë nuk besoj se flasi kot, i merë provat, i jep zgjidhje dhe aktit politik, bolla. E heq atë, zotrin. E heq ka mundësia. Sepse sot demi në dilemën, a futet, a s'futet. A dua, a s'dua. Thot Berisha nuk do futen, thot, sepse kap të drejt. Kap të drejt, thot, kushtetuse. Ka liqim të dalor. Jo. Pak, pra, ideja është, ku është shteti në këtë pikë, më? Ku është prokuroria, mëse ne flasim për Bashën, e mrele. Basha thot mirë mentore, ore Bashën, unë, a i që i ka dhe në votën, votusi. Po Basha është duke bërë eksaktësisht këtë që thotë mentori. Nuk po flet për Berishën. Basha unë nga dhe nga ana tjetër del her pas here dhe flet për qeverinë, dhe për qeverisë. Aty po do filloj me Bashën. Aty do filloj kur filloj puna e opozitës ndaj qeverisë. Aty do flas për Bashën. Aty pastaj kam edhe të tjera me Bashën. Po tjetër i që Berishën, Berishën valla zotri, unë të vjet 1000 lekë të vjet, shkoj në burg apo jo? S'më fal njerëj. Tu bëhet fjalë për miliarda. Si u fal kanë këto? Pra kjo është ajo që unë nuk kuptoj dot në këtë debatin e madh. Flasi Basha, jo, flasi Berisha. Berisha kam përshtypjen është si gjithmonë stili i tij është lojtar i fortë, nuk ka për të dorëzuar edhe kësaj radhe. Gjithmonë ai edhe kur negocion shumë fort nuk të rriqet asnjëherë.
negociat për Berishën është kur fiton vetëm ai. Besoj që s'është duke negociuar tani. Nuk e dim apo jo, por dim që unë di paktën nga edhe sinjalet edhe intervistat e tij e fundit sot që ai nuk tërhiqet, ka paralajmëruar Bashën që nëse ti bën një deklaratë që grupi parlamentar i Partisë Demokratike distancohet nga Berisha, sepse grupi Basha vetëm këtë gjë mund të bëjë, nuk mund ta largojë dot nga parlament, se largon dot Basha, por ama mund distancohet, të thotë që ky nuk është pjesë e grupit ton parlamentar, që duhet ishte një deklaratë politike. Berisha ja ka bërë të qartë sot se nëse ti e bën këtë deklaratë, atëherë ti rrezikon postin tënd të kryetarit. Në këtë mënyrë un them që Berisha do vazhdoi fort sepse është stili i tij, ai gjithmonë çdo hap që ka bërë, çdo negociat, këtë gjë ka bërë. Nuk është tërhequr nga... Ti thua që Berisha është duke negociuar tani. Çfarë mund negociojë Berisha? Unë jo, di, por ajo që shoh, unë shoh që Berisha këtë stil që ka përdorur gjithë jetën, gjithë karrierën e tij politike, po e përdor edhe tani. Nuk tërhiqet nga kjo. Pra do të shkojë në parlament. Pavarësisht çfarë thotë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, do të shkojë. Se çfarë pasoje, pastaj ne do ta shohim më pas sepse kjo është kthyer në një sfidë më shumë se ÇBA-s dhe Berishës. Unë mendoj që ai nuk do të jetë më ai Berisha agresiv që 1-2 ishte në foltore, që përgjigje për gjithë shka, që i përgjigje gjithë kujt. Se e thuat, e di çfarë ka thënë sot? Që do ta shohë Rama opozit, do i duke lule këto që ti ka parë deri tani. Ato ato që atë do rritë deri në 2020. Nuk dyshon. Mentor, pse ke ndonjë, pse ke dilemën që dyshon Berisha? Ai njëti do jetë. Dilemën sepse Berisha nuk po shkon në parlament për të shërbyer opozitës. Duhet të jemi të qartë dhe të mos sillemi si naiv. Epoka Berishës si politikan ka mbaruar me të mirat dhe me të këqijat ai përket historisë që nuk shkruhet dot sot. Berisha sot në atë parlament është për familjen e vet. Pik. Të flasim atëherë shkon në ai të që thash unë për të mbrojtur atë negocion. Për të mbrojtur familjen e vet. Atëherë do të qëndroj akoma më shumë, do rezistoj akoma më shumë, se kjo është logjika. Politikisht ai do shndërrohet në një karagjoz, sepse do dali të flasë për gjithçka duke diskredituar opozitën. Dhe në këtë rast unë mendoj që ai do t'i bëj dëm opozitës. Sepse ai nuk do merret me kauzat e opozitës. Ai do merret me gjithçka për të mbrojtur lëkurën e tij. Dhe në këtë rast nuk do po dëmton asgjë tjetër. Ai do dëmtoj opozitën. Mentor, vetëm një sekondë kjo, se nëse atëre bie poshtë ajo çfarë the pak më parë që opozita nuk duhet merret me Berishën dhe me vetveten, por duhet merret me ata. Ja ku jemi, nëse Berisha me këtë që po thua ti, e përdor Partinë Demokratike, e përdor pozicionin e tij në parlament për hir të interesit të tij. Absolutisht po. Dhe të familjes tij, atëherë është problem. Atëherë PD-ja duhet merret me të. Dhe Partia Demokratike duhet merret me atë. Partia Demokratike. Nuk mund thua se s'duhet merret. Duhet. Nëse nuk ka këllqet, si shpo të regohet, nuk do t'i ketë, me shantajet që pëj bëhen, për të hequr Sali Berishën, mund të përjashtohet PD-ja nga Berisha, dhe jo Berisha nga PD-ja. Në shiko pa koha që ne edhim dispozicion për diskutuar hyri, syri, e lagu se lagu Berisha. Në optikën time... Nuk është po flasim për një njeri... Nuk po flasim për një njeri që nuk ka aski vlerë dhe aski... A i përcakton linjën opozitës për vendimin tim. Ku do shka që vogël? Ku do dalë më një sekund? Po flasim për njeri unë që vazhdojnë të dominoj dhe sot skenën politike. Ku do dalë? Ja, është... Shiko, a i po dominon skenën sot mediatike, jo politike, të dyja bashkë. Për arsye, sepse do zoti Rama që a i të dominoj. Qoje ty minë andej zjarin bjere këte. E kjo është e thjeshtë fare. Në optikën time, zotëria, do i kështë bërë nderin më të madhë Partisë Demokratike dhe të pak dhe në kauzës opozitare, në qofë se nuk do kështë kandiduar kësa radhe. E jetë është e zhjit e ti, se përmendoj që do ishte... Ikën, jemi të kjo pikë, në 10 shtator, në parlamentin blidhet. Dhe. Ka një, le themi një kusht, madje është paralajmëruar që nuk do të ketë pjesëmarrje të përfaqësive diplomatike në parlament, në qofë se zoti Berisha atë ditë hynë në sallën e parlamentit. Dhe. Përfaqësit diplomatike, të mos bëjnë tërkot, për arsye sepse kur vjen puna për stabilitet dhe demokraci, kanë zgjedhë për herë stabilitet. Në qoftë se loja po bëhet për zotin Berisha, atëre duhet ta bëjnë lojën nga gjitha krahët. Ka më rëndë se ai e bërt. Paktën ai ka 3 milita për këtë vend, themi të qesh tash. Dakor?
Kush është më rënd? Të mirat e të këqija. Jo, më thuaj kush është më rënd, më rënd. Asnjëri nga këta nuk është. Po thuaj kush është më rënd? Kush është mëri? Po ja, kush është personazhi që ka dominuar më shumë se Berisha? Po ma gjen një personazh, okay. Po nuk është çështje dominancë që më hall, qoftë se ka dominuar. Tani ti do të thuash, unë do të ndoshkoj se ti ke dominuar? Jo, jo, po themi tani. Po thua mira valla, ti po ke bë krim do ish në burg. Tani hajde marrim referencë krimin ose korrupsionin që ke bër. Hajde ti mund të thuaj emra të tjerë që janë automatikisht shoqëri janë në burg. Automatikisht nesër. Mirë, dakor, po duhet të bëj argument tjetër. Unë duhet të ndaj këtë seksionin a hyn Arsyn Berisha në parlament. Për mua duhet hy. E di pse se ka votuar, as na ishte as amerikan, po kena votuar ne. Siç votum shumë ashtu gjiriza të tjerë që mentori ka përmend herë tjera. Po ty se kanë votuar këta njerëz më. Ti si ambasadore, nga i krah predikon votoni demokracinë këtë procesin, nga krahu tjetër thua, "Zduan, ty ishti." Po më kanë votuar Partinë Demokratike apo kanë votuar Berisha? Kanë votuar ato zotrin ova. Atë ai votoi me emër, më ne e dimë gjithu tash. Sa që kryetari opozitës, kur tha ku do kandidoj, ku ti do qefi tha. Janë disa emra që votojnë me emër, më valla, ai është valut, s'ke çai bën tash. Ktu jemi në këtë vend jemi, se nuk jemi në Norvegji. Që që ti nuk mund të thuash dhe demokraci dhe proces dhe zgjedhje të ndershme etj etj mos vini dhe pastaj thua e di çka nga këta të 10 që kanë hyrë mos më pëlqejin ca nga çeria. Jo, se bën dot. Ke prova, nxiri. E tha drejtaj, mbri 1000 lekë në burg. Ke prova nxiri apo? Nxiri. Ti je shteti më i fuqishëm në botë. Pra, kjo është diskutim tjetër. Hyn se vendos ambasadori amerikan me qira llapi, se ambasadori amerikan ka predikuar për ty edhe kanar në për parlament, për hir të vërtetës, dakor? Iku kjo. Çështja nuk është e Sali Berisha, për mendimin tim, për optikën time. Çështja është te çfarë? Te degradimi rënjësor i opozitës shqiptare. Që për mua ky është rrezik kombëtar në momentet që ne jemi. Qeveria që ju kishit është pasqyrë dhe reflektim i çfarë? I impotencës opozitare. Dhe nuk ka as kredibilitet, tha pano me të drejtë, si tha, të bëjnë opozitë në parlament. Këta edhe në qoftë se do bëjnë opozitë në një farë forme, pra do riciklojnë, çfarë do themi ne lart e poshtë, këta nuk i beson njerëmin. Sepse Partia Demokratike sot në dienin time në rrethe nga struktura dytësore zinxhir është në zhbërje e sipër. Po pra aseti dani, kombëtar. Dhe vlera kombëtare e partisë më të madhe opozitare është në zhbërje. Një sekondë, nuk mund t'ju alejoj këtë kontradiksionin që keni brenda. Të lutem. Nga njëra anë thua për Sali Berishën që është një njerëz votuar dhe ka drejtë hyrje në parlament, nga ana tjetër thua Partia Demokratike është një parti që po shpërbëhet sepse unë këtë e shikoj rreth. Po më. Tani Partia Demokratike, po. Se ti përmendën Sali Berishën që kanë votuar, po. Që Sali Berisha në Tiranë ka marrë më pak vota se disa të tjerë kandidatë të Partisë Demokratike në listën e Tiranës. Megjithatë kjo është tjetër çështje. Diskutim tjetër. Ndërkohë që Partia Demokratike ka marrë në këto zgjedhje ka marrë 600 ca mijë vota. 670.000 në mos gaboj. Tani ti thua që Partia Demokratike është më papesh se ç'është Berisha? Po. Dhe partia problemi është Partia Demokratike dhe ajo nuk bën, ajo është dëshbërje ndërkohë po. Që Berisha ka drejtë në parlament. Po, pra, se Partia Demokratike nuk hynte dot në zgjedhje pa Berishën. Synte dot se mori 670.000 vota. Se nuk hynte në pa Berishën. Nuk i mori arsye. Berisha nuk arsye. Berisha nuk bëri fushën marrë vetë vota. Jo, apo këtu jam dakord. Po atëherë pse? Po çfarë duhet që të merrte më shumë vota Partia Demokratike pa Berishën? Çfarë duhet? Duhet një strukturë komplet e re. Që si ka më është, duhet një frymë e re, shikon, nuk është qështje e individit, qështje e Berishisë dhe është si frymë. Me gjitha për PD-ja duhet parë me PD-në para zgjedhjeve dhe PD-në pas zgjedhjeve. Vetëm një gjë. Ka kaluar vetëm 3 muaj, po besoj që... Kemi një PD që ato fotot që thotë Albani. Ka ndodhur shumë dryshime. Por roja, se ne jemi marrë me Berishën, nuk është qështja për shumë, ju mos mendoni që me ti kur Berisha nesër nëse bën një akt personal problemet e PD-s u zgjidhen. Jo, absolutisht, PD-ja është një parti vërtet me probleme. Vërtet me probleme. Po them unë. Po pra, pavarësisht Berisha është tjetër gjë, por me largimin e Berishës, nëse largohet, që unë nuk e besoj sepse ai është këtë stil ka, po doja të ka nevojë për një reformë. Unë dëgjoj liderin e opozitës Lulzim Basha dhe nuk gjej dot asnjë qasje që të ketë një sens. Shikoj. Për shembull, një parti tre mandate në opozitë është destinuar të gryhet sepse në një vend të vockël ku interesat lidhen vota me interesa ku vendi punës ku favori ku njerëzit janë të prirur të tërhiqen fusha banjetike për shtetit është shumë e fortë dhe padyshim nëse ndodh fatkeqësia e këtij vendi që përsëritet edhe një mandat i katërt i socialistëve PD-ja do shndrohet në kujtim dhe është shumë vështirë të riorganizohet kur njerëzit shumica prej cilve nuk kanë ideale, duhet jeni qartë të koshend, por
e shikojnë angazhimin politik, pse jo, edhe si pjesë të një interesi, dhe të ke fundit, askush thot, nuk mund të ri 20 vjetë në kushte të një diskriminimi politik, edhe financiar, pa një vend pune, sepse kjo është Shqipëria, ku konfliktet apo dasit politike shndrohen në konflikte dhe hakmarrje ndaj njerëzve, fillon braktisja rituale dhe PD-ja mund të jetë paradoksalisht sot është nga të paktat parti që vazhdojnë të rezistojnë dhe vazhdojnë të fitojnë dhe është partia e madhe dhe në qoftë se ne nuk kthejmë syt nga vetja atëherë mund të përfundojmë si Simon Trotton. Po përfundojmë edhe çfarë problemi ka? Se ky është çelbi. Ai ne ka problem. Ai fet për organizimin e vetë politikë apo tjetër. Ka pasi problem. Po Greqia, po kjo shtovun ka Sirizën. Demokracia vazhdon. Kjo është forca demokratike. Diskutim që megjithatë pyetja ime provokuese faktor është mos paradoksalisht është Rama duke ja hedhur gomën e shpëtimit Bashës edhe Partisë Demokratike e ndjekim këtë insert çka ka deklaruar dhe në fakte ka bërë këtë gjë në mënyrë surpriz edhe në fjalimin e fundit përpara zgjedhjeve të 25 prillit por natyrisht edhe në vazhdim dora e shtrirë ndaj opozitës e ndjekim këtë material dhe këtë temë. Kush janë çështjet ju? Ne të ulim sa të mundemi konfliktin politik jo për mua as për Partinë Socialiste në sensin e interesit elektoral, se në konflikt politik unë nuk ndihem ngushtë. Opozita është e mirë se ardhur dhe unë jam shumë i gatshëm dhe realisht jam shumë i gatshëm që të ndërtojmë një klim të re politike. Kjo është më e rëndësishme. Dhe të përpiqemi gjithë bashku që të mos i përcjellim shqiptarëve sa herë që hapin televizorit dhe dëgjojmë për politik gjitha të energji negative si rezultat i një politike që është 90% luftë personale, sikur Partia Demokratike të thotë ne jemi gati që anglisht mos e shajmë më Shqipërinë, do më jepte domethënë motivimin që së bashku me tjerët t'i ktheheshim me një kundërofertë shumë të fuqishme. Por, se ke qënë kur e ka bërë këtë deklaratë, jam gati t'i kthehemi një ofertë shumë fuqishme nëse Partia Demokratike nuk do të çajë më anglisht Shqipërinë për Europë. Këtë tha Rama në daljen e ditë fundit, ditën e njëjtë, me njërë pas asamblesë. Jo, më falë, dhe Shqipëria është kjo, pra, domethënë, ideja ishte ky është Shqipëri. Dakor, dakor. Se ky është e gjithë esenca. Shikoj, pa ajo është për të diskutuar, por domethënë, pyetja është, një sekond, mos paradoksalisht është Rama duke ia dhënë gomën e shpëtimit të opozitës së Bashës. Se kush e ka thënë më? Rama është në kal. Dhe është në kushtet kur ka jo vetëm gurin, arrën, po ka edhe shkopin, ka edhe karrotën, ju ka gjitha. Dhe ajo që unë pres të ndodhë në të parlament dhe në këtë stin të re politika është të shikojmë një Edi Ram të paqët. Dhe Rama do filloj të shëndrohet në papën e politikës shqiptare, do predikoj urtësin, qetësin, dashurin, dhe nuk do shikoj më... Zdo jetë vetë vetë jam. Nuk do shikoj më atë agresivit. E ka bërë një transformim njërë në 2009 kur bëj gati për të bërë kryeministër që atërë. Nuk do shikoj më atë agresivitetin, sepse shqiptarët shpesh konsumator të mëdhej të politikës, janë ankuar që çfarë dreqin kanë këta që vetëm zihen, më pse nuk bëhen bashkë këta për të Shqipërinë, sepse populli, shumica njerëzve mendojnë që po të pajtohen ata dy krerë të politikës, mbaruan hallet. Sepse nga kjo ka lindur edhe ajo shprehja famshme që nuk duam as bukë, as ujë, as drita, vetëm ju mos u zini. Dhe unë mendoj që në atë program ku isha dhe unë, Rama e paralajmëroi. Dhe
unë sa do t'i rezistoj të gjitha tundimeve për provokime, tha, unë nuk do përtas më, tha. Dhe do i ftoj dhe opozitën, tha, të flasim me tonet qeta. Sepse populli do paqe tani. Dhe populli do t'japin paqe. Jo, megjithatë mentor, kur të doj populli a heng do t'japin a heng. Nuk është kaq e thjeshtë. Këtë heq ka Perun aty. Edhe hapa se për strategji. Dhe unë mendoj që këtë super këtë heq ka Perun është brilant. Politike do dominohet. Pikërisht do jetë një stil e mërzitshme në Olimp. Do jetë një stil, pra nuk do ketë punë shumë për mediat, sepse do të kemi një politik të paktën nga majoranca me tonë të qeta. Se vendoj të kundërtën, është sepse në momentin që ka paqe. Pak ato që tha Rama, ëh. Në momentin që ka paqe politike. Po profetizoj. Ne të gjithë do vëmë me koncesione. Se ato janë reale, ato ndodhin. Kjo që e gjithë kjo, gjithë ky skenim i madh nuk bën sens që të stopojë ndonjëherë sepse pastaj bie që njerëzit fillojnë merr me koncesionet, me tendera, me pagat, me çmimet. Po kush do i flasi? Jo, se po u bë paqe, kush do i flasi? Jo, do t'i flasim ne këtu. Ne jemi as ata janë në paqe. Problemi është që për këtë koncesionin që thash un pano, po nuk flet as opozita. Apo se janë të këtu pra. Pikërisht me pallatin. Po ta shohim, un shoh që Rama i ka bërë disa lëvizje. Për shembull, edhe largimi i Taulan Dallës mund të shikoj si njeriu më i sulmuar nga PD-ja. Lefter Kokës ose të gjithë ministrat. Më bëri përshtypje fakti që kur doli kabineti i qeverisë, doli Basha me ca broçkulla për raportin në OSBE-s dhe nuk tha asnjë fjalë Alban për asnjë ministër. Që thot po da, gatuat po, një marrëveshje e heshtur. Eksponentë të tjerë të Partisë Demokratike kanë folur. Vetëm Ulsi Maja është goditur deri diku, Maja... por ajo shumë e zbet një ditë dhe pastaj nuk u sulmua më. Që bëjnë adetin nuk u tha ajo shpreha. Po shikon, po shikon. Shoh shenjat e një detaje. Edhe po edhe thot Rama hapur se nuk ka logjik politike. Le ti themi gjëra siç duken. Një njeri që ka fituar pushtetin qendror, ka pushtetin lokal, pse duhet të bëjë një ofertë të çmendur për opozitën? Kur i ka të gjitha? Pra, po shkohet... Sepse dhe, shiko, ka një gjë që kjo peshë pushtetit është shumë e madhe. Dhe unë besoj që Rama e kupton këtë pjesë. Dhe peshë e pushtetit në njërë shumë atë që e ka. Po ai po ta kupton dhe e jepte dhe e ka ula bua, e jepte dhe fa në gjatë. E ka bim, jo? Këtë është problemin këtu, Alban, të peshë e pushtetit. Ai tentoj të akomodoj. Unë mendoj që mund tjetë një projekt më i malë. Do jetë edhe regjizori i shfaqjes, patjetër po. Ai ka kontroll. Dhe ai do akomodoj sa më shumë, ose të paktën do përpiqet ta akomodoj. Ai do jetë si puna ti që i del avioni përpara me ato dy shkopat kështu. Do ta bëj për t'ia ulur tonet luftës politike, jo sepse realisht Shqipëria ka nevojë për një paqe politike, sepse në fund fundit detyra opozitës është të bëj zhurmën. Dakor, dakor. Po detyra opozitës është të bëj opozitë patjetër. Çfarë ka ndodhur? Edhe ato 2 vjet të tmerrshëm që panë. Çfarë ka ndodhur? 19-a, 20-a. Shqiptarët me protesta në Molotov, dhe jashtë parlamentit është opozita jo. Se opozita e ka vënë politika konfliktuale. Panu e kishte vënë në rrugë, kishte konflikti pa arsye. Rruga është se cili politikan kishte një arsye personale për të qenë agresiv në parlament. Këtë lloj agresiviteti si pas sinjaleve që Rama ka dhënë, ai do tentoj ta ul. Dhe do fitoj një admirim në publik, si njeriu që po ul tonet e kësaj politike agresive. A do bjerë opozita në këtë Gratsk? U të rënë, që, me qef të modh, do bjerë vetë. Që Gratsk, pa. Për të fituar dhe kjo admirim, që ne bëjmë një politik me gjan tani, dhe unë nuk do ngre zëri në emër të kësaj politike të paqt për gjëra që janë në dëm të interesave të kombit mentor, të... Ka një gjë se, do më dhe ne jemi mësuar që politika ose ka konflikt, ose për ndryshe nuk është një pajtim dhe ku gjithë janë gjanë. Që ka ndodhër? Prandaj... Puna është që ka dhe një form tjetër e të bërit opozit, ku ti tjetëri nuk e quan tradhtar, nuk e quan gjithkohës kriminal, nuk e quan gjithkohës të lidhur me drogën, nuk e quan gjithkohës, nuk e di, diktator, ti që po bën një regjim etj etj. Këto, domethënë ka dhe gjëra tjera që opozit që janë shumë esenciale se sa këto deklamacione, të cilat vetëm nxejnë këtë lloj opozitarizmi e ka tundur Sali Berisha. Vetëm këtë dim neve. Jo, jo. Vetëm këtë lloj. Jo, jo. Edhe Rama kur ishte në opozit, nuk bëri një opozit më të paqet, për hir të vërtetës. Mbaj mend shumë mirë edhe grevën e uris, edhe të dalurat nga parlamenti etj etj. Tani që të kuptojmë, vetëm ajo që s'është opozit, është pikërisht kjo. Pra kjo nuk është opozit. Po këtu pra po themi. Pra ti që ti të merresh personalisht, kjo të bën si lloj dëmi qeverisë. Shikojmë
pse të mos eksplorojmë rrugë të tjera, të të bëjit opozit në një paqe relative në kuptimin e tove dhe kemi, pra, kemi pse të eksplorojmë rrugë të tjera. Tu jemi duke diskutuar sa paqja do shndrohet në tulatje. Pra, sa opozit do bëhet? Dhe çfarë do thotë të bësh opozit? Nuk do thotë të çohesh ti dhe të shash Ramën, jo ti e kshu, jo ti me pantallona, jo ti me poturë. Ti Argati Vucicit, ti ke shitur detin te Greku. Ti je i lidhur me kriminalët, ti je ndju. Kjo është opozit OMG kjo. Kjo është opozit OMG e orkestruar. Pra kjo opozit OMG e orkestruar. Është ajo që ka mbajtur këtë vend në këtë batak, po këtë pra po themi. Sepse a janë premisat që në këtë shtrirje dore që po bën Rama të ridefinohet dhe të rikompozohet edhe opozita në mënyrën e bërë të opozitës. Rama është vetëm i interesuar që kjo të vazhdojë të jetë kështu. Pra Rama është i interesuar që ti ta shash nga po deklaratat e tij. Rama është i interesuar që ti të shash, ku diun, nuk e di, i droguar apo njërin tjetër. Rama është i interesuar i parë që kjo opozitë vazhdojë kështu. A, për çfarë nuk është interesuar Rama? Për reforma. Pra Rama nuk është interesuar që ti të vish ti kërkosh të ndryshoj kodin elektoral tam për proporcional kombëtar me listat hapura. Të zgjidhën hapura të gjitha opsionet. Këtë ai nuk do, ai nuk do reformën territoriale, qoftë për reformën. Jo, dakord. Kur vjen puna për ti thon, për ti thon e diun se dëgjova e lexova dhe kur thau fliste për listat e hapura atëherë dhe i fshehu nën të. Problemi është se Rama është ai që i thot. Dhe kur vjen puna për ti bërë, i bën si çdo qefi. Pra Rama nuk ma mbron interesin e partisë tim për atë. Ah bravo. Jo, dakord me çdo qefi. Edhe ligji elektoral është interes partisë vetë. Ai ishte gabimi i PD-s që u largua. Po do të thaq, mos ta lësh atë të bëj gjëra. Nuk do të thotë opozita shashti atë. Lemër burri më i mirë në botë, thua. Më i miri në dynjë. Taktika e reja të Ramës nuk do sa opozita do të bësh veprën së Ramës, vetëm një gjë ka. Nuk ka si qëllim të forcojnë opozitën. Duhet të jemi shumë të qartë. Se tani po dalim sigurisht këto, edhe mund të jetë një projekt më i madh ndërkombëtar, ëh, mentor. Rama do synoj. Kemi edhe qoftë një qeveri të përbashkët për pa Berishën. Të rris kredencialet. Kush e tha fillim që e tha Rezi, duket më fal mentor, duket si kur është qeveria përkohshme kjo, një qeveri 10 vjeçare. Ai do synoj të rris kredencialet e tij në publik. Dhe në një mandat të tretë qeverisës. Mënyra më mirë për të rritur është duke i shar shqiptarëve sa drejtora që ky ka emëruar vet, duke i thënë hajdut, maskarej, lloqe xhine për kafe etj etj, dhe kjo i bën që njerëzit që janë viktima të këtyre lloqe xhinëve thonë ama të paktën sa mirë a bëri. Mentor, se ky në këtë ka brillante ai. Unë këtë ai që ka pelë. Dhe, është i vetmi person tani, me plan në mandat të tretë. Rama do luaj bukur. Do luaj bukur ku ndoshta nuk ka tregues ekonomik për të qenë më s'ka nevojë. I preferuar do gjej hapësira të tjera për të qenë tashmë jo kryeministri i mirë, por për të qenë burri i mirë. Unë ka nevojë për tregues ekonomik këtu më. Më them në këtë skatier politike unë atë e shoh të vetmi person me plan. The only man with a plan, i thonë amerikanët. Jo, pavarësisht çfarë ndonjë prezant të japë një shëmbulltimin e vet të kësaj. Çfarë më vjen keq mua, më vjen keq që opozita kishte një shans që të rigjenerohesh para zgjedhjeve, të merrte gjakë të ri në një formë apo në një formë tjetër. S'ndodhi. Kishte shans të reflektonte, të filloi luftën. S'ndodhi as kjo. Kishte shans çfarë? Të hapte një skatier të re opozite gjatë verës, atë bënte ndaj strategji. Ai dhe kjo iku. Kjo e shansë ai që tyrë në parlament me i qëndrim komplet të qartë. Iku dhe kjo. Dhe me thënë, fundë po të themë, është fatkeqësi kombëtare opozita, më nuk di se si të gulqoj të them këtë që po të them. Gjëndi opozitës është fatkeqësi kombëtare, sepse ne jemi në këtë derexhe, dhe Zoti Rama është në këtë pikë, sepse ka fushën bosh. Kjede natyrë letrarë, të jetë një shumë i në libra dhe të rësisë. Nuk është ajë bosh, se mbushet fusha me njerë. Po dakor, maroj e po. Kur je vetëm para pasqyrës, ti je shkrimtar, je piktor, je fizikant, je më i bukur apo jo. Kështu është edhe Zoti Rama tani që flasim ne. Dhe ka vetëm përgjithësinë e peshës të madhe që thotë që diskutojmë më parë. Atëherë pse i bën ftesë opozitës? Në këtë ja ta them. Megjithëse është më i fortë i fushës. Ja ta them, se ta pra strategjia për të keni mirë tani. Jo, për të dukur, jo. Nuk e bën për të dukur Ramat. Është i vetmi person me plan. Jo, ta them unë, është i vetmi person. Sa dhe impresion ndërkombëtar kanë përshtypjen që i rri nga pas. Denis, ta them unë, tani shiko, nëse do të gjykosh një lëvizje të caktuar apo një veprim të caktuar, shiko çfarë prodhon. Nëse opozita sot bëhet pjesë e planit të Ramës për një qeveri të përbashkët, Partia Demokratike shkrihet. Eventualisht, efektivisht.
Dhe Rama ka një plan për të siguruar 5 mandatarisht. Ja, nuk është kjo. Ka që thjesht është. Nuk është. Dgjoj një sekond. Tani jemi të qartë për këtë që nëse ta bëhet dy bashkë, nuk ket dhe nuk do ket. Pra, nuk nëse ta dy bëhen bashkë, bravo. Jo, që të jemi se të kuptosh sepse e thot Rama. Bashkë qeverisje nuk e bëri ashtu. A bravo. Pra, nëse Rama e thot këtë, e di që nëse PD-ja i bashkohet Ramës, se po bëj analistin politik tani që s'më pëlqen, Partia Demokratike përfundon jetën e vet fizike. Jo, nuk është e thënë. Po. Bashkëvërisje? Po shumë e thënë, absolutisht. Jo, shumë e thënë, është provuar kudo që është provuar, ka rezultuar. E fundit ja është SPD-ja në Gjermani që humbi pozicionin. SPD-ja po bëhet gati të marrë. Po, pasi tani, do marrin grinët pas. Jo, ka kaluar, janë kokë me kokë me Kristian Demokratët. Dhe po them që nuk është kaq kështu kjo. Unë SPD-ja vajtë partije 4-t. Ore tani është pretendent për të marrë kancelarin. Do të shkrej për doja në qofë se do kishte një pjesë të administratës. Ma thua pa? Ore, po të them unë që a e shkrej për doja në qofë se do kishte një pjesë administratës. Në momentin që bëhet pjesë e qeveris, në shkrej për doja në qofë se do kishte një Ramën, anis ka azim. Do të shkrihet. Nisë se kjo shumë burë. Edhe një rrë. E fundit do të shkrihet. Po të bëjt pyetje drejt për drejt. Se ne jemi, me që tha dhe mentori, jemi shtet i vogël. Pse do shkrihet PD-ja, sot ka zero pushtet në të gjitha instancat, nesër do ketë gjysmën e administratës, gjysmën e qeverisë, gjysmën e pushtetit. Ja, 100.000 vota. Pikërisht për këtë arsye. Ja, 150. Pse ju nuk mendoni që mes Ramës dhe Bashës të ketë një projekt për shkak edhe për të bashkuar për sistemimin përfundimtar të administratës që është gangrena më e madhe e jona. Po jam atë si sa historira tash i bashkëqeverisja Denis kuptim ka. Denis çfarë problemi ka? Dgjoj, unë them kush është. Rama e ka bërë qartë, nëse ja ka bërë qartë Bashës para 5-6 muaj, qofse largohesh nga Meta dhe Berisha, i ka thënë? Gjërat? Hajde të marrë puth, hajde të marrë puth. Jo, kjo që po të thëmë, kjo që po të thëmë pra. Hajde të bëjt drejtor, ministrit jashme. Qisa seriozrime, qisa seriozrime. Jo, me së shpuna aty. Po qa dhe bërë? Qipria pastaj është dhe konteksti rajonal. Ne, Qipria është dhe ardhë me Kosovës, duhet një qeveri që të ketë konsensus. Sot ne kemi opozitën që s'ka konsensus për Ballkanin e Hapur. Jo, një sekond. Ne kemi probleme sot. Ne kemi probleme sot me gjysmën opozit. Imagjino mos kemi opozit fare. Po jo, kjo është tmerr për Shqipërinë, ëh? Kjo është tmerr, unë të kuptoj se është për Shqipërinë. Sepse kjo nga një lugë do bën dy lugë pastaj do fillojnë do të japin shans frikë pa më që të fuqizojnë se të ngatron. Jo, jo, po pse do të japin shans ty të fuqizojnë? Jo, për vete, unë e them për vendin. Po bëj një pyetje tjetër, të bëj një pyetje. Të gjitha prurjeve që jo jam dakord, do ketë, do mbushet ai vonë. Një shans për të përta. Alban, se kjo punë lugës, kjo punë lugës. Ajo që thot Denisi e ka një, domethënë, nuk e zgjidh çështjet që janë besoj, domethënë, dhe këtu se tani nuk jemi në momentin për ta zgjeruar shumë bisedën edhe në geostrategji edhe në atë që ka ndodhur në rajon e tjerë të tjerë. Por, që ka nevojë Shqipëria, dhe po ta marrim qoftë edhe për brenda, ka nevojë për një lloj paqeje dhe konsensusi. Për të avancuar, qoftë edhe në projektin e antarësimit në Bashkimin Evropian, qoftë edhe për kaq, e ka nevojë këtë lloj kështu që në këtë lloj kuptimi ka disa elemente të cilat të çojnë idenë e një nuk po them bashkëqeverisje pozitë opozitë, por ama ku për disa çështje kardinale të paktën janë të dyja me një zë. Sepse ti vetëm bashkë në Parlamentin Evropian, ky është detyrim, ky është plan balla, ky është detyrim vetë Aldo Bunçi. Ata do të thonë, kështu që është detyrim mentor po su bën bashkë. Jo, ishte detyrim, po po sot, po po çfarë çështje kardinale e kanë bërë? Jo, pra pikërisht. Kjo është Rama. Avancimi. Çfarë avancimi po? Çështja, kush është problemi? Çështja e avancimit është një problem. Kush po e bllokon avancimin? Si? Kush po e bllokon? Vetëm ja lloj opozite që bëhet u Alban, është Rama është kështu, ky është kështu, ka vjedhur, ke bërë, hajdut, i korruptuar. Pra, kjo është opozita. Në qoftë se ne duam të stopojmë kjo, jemi dakord që në 2017 me çadrën e famshme, ti i solle një dëm, domethënë opozita me aksionin e vet,
Tani, këtu nuk dua ta bëj fajtore, por këto janë faktet. I solli një dëm avancimit të procesit të antarësimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Sepse pikërisht për atë çfarë ndodhi me çadrën dhe u rritën kërkesat, shto një kusht tjetër, edhe një kusht tjetër, edhe një kusht tjetër, dhe ja ku jemi sot, kur ka ndryshuar komplet atmosfera. Kushti ti ke. Nëse ka një kusht që është i padrejtë, ta bllokon Greqia, pastaj ta bllokon Maqedonia, ajo është i padrejtë, nesër del Holanda. Një sekund, se s'ka faj, aksionin politik nuk ka lidhje fare. Më thua një kusht të pa drejtë që na ka vendosur ne. Kush është kushti i pa drejtë që na ka vendosur ne? Cili është kushti i pa drejtë që na e pas ka vendosur sepse janë imponuar apo janë ndikuar nga dalja e opozitës në çan? Qendrimi ka lidhje të gjitha kushtet janë reale. Po që ka pasur lobime për këtë histori ka pasur. Çfarë do të me deputetët gjerman, me deputetët holandez, tani këto janë fakte, këto janë kushtet. Tani por e fal, këto janë kushtet. Tani cilin kusht ta sjell ai veprim? Cilin kusht? Ajo që tha Rama mos shani në anglisht, gjithë vetëm qeveritë përbashkët në këtë vend. Por ai sekond. Duhet të kënaqur interesat e dy palëve. Po Denis, nuk na vjen e keqja ne nga të bërit opozit. Ne na vjen e keqja nga të mos bërit opozit. Por nga mënyra e të bërit opozit. Nga të fshehurit pas një lloj opozite që bëri opozit. Që në fund mënyra e të bërit opozit. Që nuk është bërë opozit. Në këtë vend deri tani opozita e ka djegur Shqipërinë kur nuk ka arritur të marrë atë që duhet. Kjo është mos bësh opozitën për opozitën në 30 vjet, jo në një vit. Kjo është të bësh populizëm për profitimin tënd personal, duke djegur vendin. Po mirë pra, këtu hyn të gjitha dhe këtë lloj destabiliteti politik është ishte edhe një nga kushtet e Bashkimit Evropian që ju shtua Shqipërisë, që përmbledhej në një nga ato 15-20 kushtet e famshme sa vajtën atëre. Ishte pikërisht destabiliteti politik i vendit. Dhe prandaj po them që opozita dhe nuk nga parlamenti do të flas vetë nga opozita e palestinë politike. Po. Është e njëjta histori me Ramën në çadra. Shumë mirë kujtove. Dalë nga parlamenti. Do të mos bësh opozitë. Po të dalë nga parlamenti. Po jemi në këtë lloj kuptimi, në këtë lloj kuptimi, ajo e shara në anglisht është pikërisht kjo. Ta bëj një pyetje. Që Rama ka lundur që ka dalë gjëra që janë parsorë për ne. Dhe kjo është një lloj detajli. Mua më bësh pyetjen apo ta bëj unë pyetjen? Retorika, jo, s'është ajo. Jo, edhe rasti afgan ishte një lloj kompromisi, ë? Në kuptimin jo mor mos se kur kemi kur kanë lënë një herë. Fal, rënie dakord mes majorancës dhe opozitës i pash për herë të parë në të njëjtin mendim. Pra, duket se sinjalet janë. Po ishte kërkesë e Shteteve të Bashkuara, gjëra madhore. Mentor, janë sinjale këto. Të gjitha janë sinjale që çojnë drejt biles ju e dëgjuat Ramën që dhe un u habita kur tha që sepse një njeri që bën qeverinë tani tha un jam i hapur të fus prap opozitën qeverinë. Do të thotë që nuk thash pa qeveri është provizore si pas të shumë. Jo, e tha. Ta tha pra tash për pas qeverisje foli i hapur për të bashkëpunuar dhe bashkëpunimi është do bëjmë një reformë territoriale. Hajde ta bëjmë. Do duhet një gjë që ka të bëjë me procesin e integrimit. Hajde ta bëjmë. Do bëjmë një gjë që ka të bëjë me një problem me përmasa kombëtare. Hajde ta bëjmë. Kjo është normal, hajde të bëjmë ose reforma territoriale u bë një 30 milionë euro. Hajde ta bëjmë ose elektorat janë prapë që më shirën si ka. Hajde ta ribëjmë prapë ata. Ama ta bëjnë në buzë. Ne shikoj një sekond. Unë dua të ndaj këtë procesin e hyrjes së Shqipërisë në Bashkimin Evropian nga çështjet e kushteve. Ne të gjithë ne e dimë që këto kushte janë formalitete kot. Se po të jetë momenti i dur gjë strategjik, ne do të bëjmë me kushte pa kushte. Po janë se bebe. Janë se bebe. Po mirë, po është lobi. Bebe që në një moment të caktuar i vim përmbar 0. Ne kemi pesh specifike 0 në ato. Sepse kur vjen puna për të bërë letrat, ne i kemi letrat gjithë në rregull. Dhe unë nuk mendoj se i mbetet opozitës pesha që na ka turpruar ne nëpër rrugët e Evropës. Edhe ajo ndikon, ndikon. Do ta them çfarë ndikon. Sepse është nuk ndikon më tepër ajo stabilizimi. Po ti thua se veshit të një parlamentari holandez si kryeministri është kriminal, është merret me drogë. Ai do të thotë si holandez vlana ka. Jo, se ndikon, Sharjet në anglisht për Foli Rama janë pikërisht raportet e opozitës. Ka ndikonizimi, korrupsioni janë të vërteta, janë të vërteta, hajde i flasim gjithë natën. Ata mbaroj pak. Por që shikoj. E pari, këto janë këto raportet që të huajt e di më mirë se çfarë bëjmë ne këtu, me qira llafe. Se në fund të ditës, po mirë, ato shërbime të veta, iku kjo, iku, më gjë më një sekund. Nuk prish punë çfarë thot opozita lart e poshtë, për arsye sepse nuk është se e dëgjon njëri opozitën lart e poshtë, edhe ata na kanë marrë dorën ne se çfarë pazar cëriku jemi ne. Unë mendoj se më shumë se ç'mund të thot ku dëgjon, kush ka qenë Aldo Bumçia, kush do të shketë çemë se di kush ka qenë. Nuk prish më shumë punë kur kryeministri jon del si lider i gjysëm botës dhe thot whatever the hell you gonna do, ne vemi në dasëm, po unë, po doni ju, po s'doni ju, u qaj gojen. Tani,
Angela Merkel, që është lider botërore, dhe e ka gjuhën aq të maturuar dhe aq të kopësitur dhe aq të del një zotri nga Shqipëria, që vend me penevrekën për këmb prej shekush, dhe i tregon vendeve si punë tyre, që jo po doni ju valla, po s'doni ju s'vim ne fare. E di çka? E, jeni bosja goca që vjen ande për pengjeret. Pra, ku ti thua këto? Angela Merkel i thua. Apo jo? Më drejtohet mua? Jo, ty, jo. Pra, përgjegjësi për vetë kërkon dhe llogari për Maqedoninë. Ky është kulmi fare pastaj. E, po këta vëllezërit tanë të vegjël, or ti plak. Me që don këtë gjuhë. Ti zgjidhe hallet e tua këtu dhe të ngjeri të zgjidhësh hallet e Maqedonisë. Ka ne udh kjo në këtë farforme. Pra, unë mendoj që pyetje pa përgjigje. Kaloj publicitet se s'kemi dhe shumë kohë dhe do kthehemi për 10 minutat e fundit bisedës. Pas pak. Kush më mirë se sa komandantja e vijës zjarit e njohur nga të gjithë, të vimene të mos i bungoj parlamentit. Kur mendoj se parlamenti i ri që pritet mblidhet në 10 shtator ishte e konfiguruar plotësisht, një precedent i ri dorheqesh nis të aplikohet në radhët e të dy kampeve politike. Pa nisur rrugtimin e saj si deputete në parlamentin e ri, mjekja e njohur Najada Çomo, e cila kryesonte edhe listën e mandateve të Partisë Socialiste, në zgjedhjet e 25 prillit 2021, i jep dorëheqjen nga mandati i deputetit. Ishte kryeministri Edi Rama, i cili dha këtë njoftim të papritur për mjekën, e cila më herët ishte cilësuar prej tij se do të ishte përfaqësuesja më dinjitoze e bluzave të bardha në sallën e parlamentit. E falenderova, do të vijoj në kryet e efektivit pasi pritet vale 3, u shpreh Rama gjatë komunikimit me gazetarët në 25 gusht, teksa bëri një bilanc mbi punën e qeverisë së tij në 4 vjet. Zyrtarisht Najada Çomo iku nga rruga e politikës për të mos ndërprerë dhënien e shërbimeve shëndetësore në këtë kohë pandemie. Por në zgjedhjet e 25 prillit, ajo mundi të merrte vetëm 1583 vota, duke rezultuar kandidatja për deputete me më pak vota me socialistëve në qarkun e Tiranës. Sipas kodit zgjedhor, mandati i zonjës Çomo i kalon sipas radhës në listë Mimi Kodelit, e cila rihyn sërish në kuvend. Një tjetër lëvizje e papritur politike ndodhi në kampin blu. Mark Marku, i cili kishte marrë një fitore bindëse si deputet në qarkun e Lezhës, i jep dorëheqjen nga ky mandat, por edhe si antar i Këshillit Kombëtar të Selisë Blu. Ai ishte një nga kritikët më të fortë brenda Partisë Demokratike, duke mos u pajtuar me strategjitë e kryetarit Lulzim Basha. PD po shndërrohet në një parti që mbron interesat personale të dy liderëve të vet, Berishës dhe Bashës, dhe të një grupi të ngushtë drejtuesish të PD-s, duke tradhtuar interesat e atyre që e kanë mbështetur me aq mund, për kushtim e sakrifica. Mandatin e tij do ta marrë deputetja e re demokrate Elda Hoti, po e qarkut Lezh. Në 9 ditë para sesionit të ri parlamentar, pikërisht në 1 shtator, një tjetër deputet i zgjedhur nga 25 prilli i shtohet listës së të larguarve në radhët e socialistëve. Lefter Koka ka njoftuar largimin me anë të një statusi në rrjetet sociale. Koka ka njoftuar se rrugtimi i tij politik i erdhi fundi, duke e cilësuar këtë moment kohën e duhur për të mbyllur një cikël. Ai ishte rënditur i shtati në listën e socialistëve në Durrës, ku arriti të grumbulloi 9609 vota. Me largimin e tij në kuvend, vjen deputeti i ri Denis Deliu. Në morinë e dorëheqjeve nuk mbeti pas edhe lëvizjet socialiste për integrim. Një nga figurat më të rëndësishme të saj, nënkryetari i LSI-s Luan Rama, u largua përfundimisht prej kësaj force politike, duke marrë barrën e rezultatit të dobët të partisë së tij në Vlorë. Humba në zgjedhje, largohem nga të gjitha funksionet në LSI, drejtuesi mban përgjegjësi edhe kur nuk është përgjegjës, shkroi Rama në një postim të tij në Facebook. Luan Rama ishte sulmuar ashpër gjatë fushatës nga segmentet e LSI-s, i akuzuar se kishte bërë marrëveshje me PS-n për t'i lënë zonë të lirë fitores në qarkun e Vlorës. Duket që ky sezon politik do nisi të paktën me normalitet në kuptimin e që do ta kemi përsëri opozitën në parlament. U mësuam këto 2 vjet ta shikojmë të flasim për një opozitë parlamentare dhe për një opozitë jashtë parlamentare. Tani do ta kemi në parlament. Por çfarë duket anormale në këtë normalitet janë dorëheqjet radhazit të disa personazheve publik, qoftë nga Partia Socialiste, qoftë nga Partia Demokratike. Mark Marku dha dorëheqjen nga posti i deputetit, Lefter Koka gjithashtu, Najada Çomo, pak më parë janë disa dorëheqje të si e komenton? Unë për mua janë të ndryshme. Pra, Mark Marku s'ka të bëjë me kontekstin. Najada Çomo, nëse marr mend para zgjedhjeve, para ditën që ishim live këtu, kam thënë që Najada Çomo dhe kjo Bozo. Kjo, Bozo do japin dorëheqjen, edhe Bozo do japin dorëheqjen, le çaboko tash. Pritet e pak.
Ndërsa përsa i përket Lefter Kokës, unë kam përshtypjen që tani filloi loja e bursës. Loja e bursës që qeveria ose Partia Socialiste po i tregon ambasadës amerikane që e u bëra dhe unë si ai, çaj ka ai që flet ai nga Korça. Po, po, po parashikoj tash. Nis. I tregon që shiko, unë hoqa 1 2 3. Mungon njëri këtu, mungon një tjetër. Unë hoqa 1 2 3. Tondoshi. E ndaj s'pe përmendem. O, që ka dhe Toma. E, që nëci, Toma, Toma e dha me njërë pas... Pra, më the ishë... E dhe Gramoz Ruci. E, pra, ndaj s'pej përmëndi. Unë hoqa 1, 2, 3, ndaj ndava ndaj adën me këtë tjetrin, me e Markun. Unë hoqa 1, 2, 3, tani ishë rada juj që të pakëtën me Zotin Berisha të mjep një dorë. Dekor, se unë nuk do të ndaloj me. Pra, do me dhe në një loj shau, ka dhe në tore, ka dhe në oficer, ka dhe në ushtar, që tani duhet të rapim mbret. Kërkon mbretmeshën. Jo, mbretmeshën. Po kërkon mbretreshën tani, nga krau tjetër. Pano? Jo, unë edhe në shof, edhe këtë unë e shikoj zhvillim nën Rogoz, pra nën tavolinat e politikës shqiptare, pikërisht këto janë arsyet e dorëheqjes, përveç Markut, i cili pati atë qendrim Marku. Marku është në kontekstin e vet në protestë. Asaj që u folën për PD-n. Po, domethënë sepse ai pati një kontekst më politik edhe më parimor. Por të gjitha këto tjera pastaj shoh në lojën e nëntryezës politike. Pra nëntryezën politike janë duke zhvilluar disa lojra shau, siç thot kolegu dhe e gjitha kjo është do të shohim tani herë pas here unë besoj se do të ketë akoma, domethënë të paktën nga informacionet që kemi është do të ketë akoma dorëheqje që pritet të vinë. Do të vinë nga PS-ja. Po. Po. Të tjerë që do të dalin nga PS-ja. Po. Zhbursë po është tani është hapur loja shau komplet. Është folur që është një listë nga të dyja partitë, jo vetëm nga PS-ja, edhe nga të dyja partitë. Nga Partia Demokratike është një listë diku te 10 apo 15 veta, po to janë edhe thashë të them e vere se tani do kthehemi në realitet, po duke parë këto... Mirë, në veru fol edhe për arrestime, o, që do kishtë po, arrestime... Po, si zakonisht në shtator në kemë arrestime... Ja, në vjeshtë ato... Nga Spaku, po besoj shumë vështira duke në Spaku akoma nuk ka zgjidhur çështjet e provinca, si që ishtë ajo e lushtjes, apo kjo e këpuceve, kapeleve. Akoma vazhdojnë në heton këtë tendrin e kapeleve të policisë. Pra duke që Spaku nuk është në ato nivele që pritej, nuk e di pse, ndoshta me BKH-n mund të jetë më mirë. Nga këto emra, ndoshta largimi më dinjitos, nëse mund ta quaj, mund të themi Mark Markut, sepse për dy arsye, e para për faktin se ai mori një rezultat shumë të mirë në Lezhë, mos harroni Partia Demokratike ndoli fituese në Lezhë dhe ky ishte drejtues Qarku dhe ka mbajtur qëndrim shumë dinjitos në raport me problemet që ka Partia Demokratike. Dhe në këtë moment, më shumë për mendimin tim, ka prishur punë Partisë Demokratike, ose Mark Marku ka informacion që ajo parti do të shkërmoqet dhe nuk do të jetë më pjesë e asaj partie. Dëntor. Dorëheqjet janë se cila histori më vete, nuk është besoj rasti për të thënë që ka një valë largimer si pasoj ati presionit të bërë nga ndërkombëtarët, kryesisht nga ambasadat amerikane, që kërkonte në mënyrë sistematike që deputetët që nuk meritojnë të jenë, pra vijimi asaj lufte që tentoi ta bllokonte në mënyrën në momentin e kandidimit, pastaj në momentin e zgjedhjes dhe pasu zgjodhën në momentin e fundit kur do hyhet në parlament. Nuk është ky rasti. Najla Çomo besoi ishte një nga dështimet më spektakolare të Partisë Socialiste. Sepse mori 1700 vota. Do i kishim marrë në dy duke një të ke kafja, pa dalë fare për të bëfër shatë. Edhe pse u pompua, u shitë, u marketua si një nga këto gjetjet, bashkë me... Zonjën Bozo. Zonjën Bozo, që janë vërtet me numër votash të pa justifikushme. Dhe moralisht nuk duhet jenë. Ta që nuk e di se për që arsye nuk besoj që arsye e zyrtare apo reale është ajo që është zyrtarja, që i ka sepse po vjen valja 2 apo e 3 e Covid-it dhe duhet jem atje në front, por besoj që duhet i gjeti një largim me dinjitet sepse mendoj që nesër në parlament doja përmendin që ti nuk mund të jesh deputete me 1700 vota dhe je para në... Ne kemi dhe dulen me 500 vota për atë punë. Nuk është ky problemi me ndorës. Te përmendja. Marku, për mendimin tim, zgjodhi një rrugë dinjitoze, por nuk bëri mirë që iku, sepse nëse ti ke vërejtje, ke kritika,
mund të qëndrosh dhe ta bësh përpjekjen tënde aty brenda dhe nuk mund të largohesh dhe pastaj të rikthehesh nëpër studio televizive duke bërë kritikun e partisë. Ai tha, nuk ndiem komod që të bëj opozitën e opozitës, kështu që po dal nga rreshti në mënyrë që të bëj opozitën e qeverisjes. Kjo ishte ajo çfarë. Po nuk mund ta bësh opozitën e qeverisjes nga këtu ku jemi ne. Mund ta bëje më mirë duke qenë në parlament, edhe duke mos qenë dakord me shumë nga gjërat që ke brenda shtëpisë tënde. Megjithatë, Marku është një intelektual i kalibrit lartë në Shqipëri dhe zgjedhja që ka bërë është ti. Tërheqja e Gramoz Ruçit është një tërheqje për shkak të moshës, i mbushi orët e punës në të gjitha drejtimet. Ja kishte borx një mandat të fundit të Partisë Socialiste, që ndroi në lojë derisa e mori. E dorëzoi një tërheqje dinjitoze, mund të themi, edhe e Ruçit. Nuk e di se çfarë do të ndodh deri në minutat e fundit. Unë nuk besoj që do ketë tërheqje si pasojë e këtij presioni etj. Pasi duket se kur ka një lloj fryrje edhe të kësaj historisë që ka Amerika një thest madh me letra dhe pastaj i nxjerr ti do ikësh, ti do ikësh, ti do shkosh në burg, ti do shkosh, ti do zgjidhesh, ti nuk do zgjidhesh. Ky lloj presioni është normal që bëhet, por ja të gjithë i binden e tek e fundit. Reforma në drejtësi tregoi që të gjithë i binden. Se të votosh 140 vota. Shiko, aty kishte është unikal si votim, më mendon? Bindjes, le të themi, kishte edhe një lloj vetëdije që ky është një proces që duhet edhe njerëzit çik me hir, çik me pa hir, është vetëdi, aty ishte durim për caktim. Është ajo. Unë nuk besoj. Unë nuk besoj që aty ishte ata çaj gjë. Që do ket, le të themi që ai presiona ka mbetur. Do ket deputet të tjerë që do tërhiqen sepse në fund fundit korrupsioni nuk është një moçal ku spaku të vetë mbushi kovën edhe ta çojë gjykat me akuza. Korrupsioni është bërë me ligj dhe të gjithë janë rehatë, të gjithë janë të mbrojtur. Okej. Okay. Mirë, kemi ardhur në fund. Falenderoj mentor, falenderoj Soko, falenderoj gjithashtu Mingën, falenderoj Priftin që i kisha në këtë emision të parë të sezonit të dytë të Spotlight. Ne do të rishihemi përsëri të mërkurën në orën 22:30. Deri atëherë, mirupafshim.